Jemi rikthyer. Të nderuar të shikues, ditët e fundit në median shqiptare dhe veçanërisht portalet u pushtuan me një ngjarje që në fakt nuk ishte ngjarje. Ku video e një gruaje në Librasht erdhi dhe u bë virale. Në emër të viewsëve që marrin mediat shqiptare. Kjo grua, një grua në Librasht, tradhonte burrin. Nuk e tha një fenomen kë përbosëshëm. Si cili jetonte, kishte shumë kohë që jetonte në Gjermani, buri. Të afrim dhe burit, për shirë dhe vjerin në krye, i kishin bërë një video ku e fyenin, denigronin, dhunonin, dhe videon e publikoi media, jeta shqef në fillim. Duke e bërë virale në të gjithë Shqipërinë. Për të folur, rreth këtyre problematikave, që është një smundje nga më të rrezikshme që mund të pushtojë media në një vendi, unë me një mungesë totale të etikës dhe profesionalizmit, po duke përfshirë këtu si pjesë, nën pjesë edhe Gjovenian dhe Shpifjet, unë kam në studio Arjana Muça, psikologe. Arjana, faleminderit. Faleminderit ju për ftesë. Në jetën se amini, do t'i them këto fiqet, nuk e ke nevojë. Ergjys Mirtiri, sociolog, analist. Mentor Kikia, vazhdetar i njohur, i do oficjet. Jo. Në lidhje direkte do të kemë Elvi Fundon, të pjesë kur të vim të pjesë e dytë, ose ndoshta edhe kjo, Elvi Fundon, i cili ka qenë shpesh në emisionin tim. Elvi, mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma. Erdhe këtu, nuk u takuam, pastaj ike, erdhe ike. Gjermani, tani janë në Gjermani. Te një fatapun. Po. Faleminderit. Zoti Sejamini, tani një grua ju publikua një video private, e cila u prap fillimisht në portalin që citova dhe pastaj në një numër të konsiderueshëm të medjave shqiptare. Bile dhe sot, media klasike, pjesët e media klasike unë quaj televizionet, e menin prap dhe ajo, dhe ajo dinte, një grua që ajo dinte, shkëna, dhe ajo thoshte vetë, copë zatë, ajo mund thotore, mund të dalë dhe, për shumë mund dalin dhe të shmendurit e kësaj vendi ku jemi tojmë ne, dhe të dalin televizion. Dhe të thonë, por nuk varet ka një politike editoriale gjithmonë. Tani, që është komenti juaj për të ngjarje? Vetëm dy gjëra. Media mund të, në çdo gjë që bën media ka një, le të themi, përplasje midis interesit publik dhe privatësisë së njerëzve, përplasje në këtë fushë. Dhe gjithmonë mediat duan të shërbejnë interesin publik dhe sa herë që interesi publik ka precedencë, publikojnë dhe detaje apo informacione të jetës private të njerëzve, të cilat kanë interes publik. Në rastin e fjalë nuk ka asnjë interes publik. Gjithçka që ka ndodhur është njerëz kanë, ai sa ne nuk dimë as emrin sot, ne vazhdimisht jemi Nusja, Vjera, Vjeri, diku, nuk ka si të dëm, pra janë aq anonim në kuptimin normal të fjalës, sa është skandaloze, po është shenjë dhe primitivizmit që të shoqërisë sonë, edhe të medias gjithçkaje, që ne merrem me ca njerëz që nuk dimë as emrin, nuk dimë asgjë, për një ngjarje pas lloj rëndësie, pas lloj vlerë, pas lloj ndikimi, krejtësisht private, krejt totalisht private, më private se kajt nuk ka ku të vejë. Dhe jemi duke u marrë me këtë gjë. Pas një lloj interesi publik, pas një lloj të mire. Pse? Mund të diskutojmë gjëra gjatë, po një gjë dua të them që është varfëria jonë si shoqëri, si në kuptimin e varfërisë së jetës individuale të njerëzve në këtë lloj shoqërie, në një shoqëri ku mungon arti, kultura, interesat, hobit, të gjitha këto gjëra, por edhe në kuptimin e varfërisë së medias, të cilat duke u tërhequr nga sensacioni, duke u tërhequr nga element të cilët tërheqin vëmendje ose kuriozitet kanë harruar qëllimin e tyre kryesor që është ti shërbejnë interesin publik. Me këtë video jo vetëm nuk po i shërbejnë, por po e dëmtojnë interesin publik në çdo aspekt, në kuptimin estetik, etik, moral, shpirtëror, njerëzor, por edhe në kuptimin e shpërqendrimit të vëmendjes nga çdo lloj gjë që ka vlerë për jetën e qytetarëve, që mund të jenë zhvillime politike, ekonomike e të tjera. Varfëri e medias, varfëri e të gjithë shqiptarëve. Dhe ne kemi një viktim për të cilën askush nuk mendon që ne jemi duke shkatruar jetën një gruaje e cila ka qenë jetën e saj private dhe nuk ka detyrim dhe nuk ka përgjegjësi ndaj askujt me parashikim të burrit të saj dhe fëmijëve të saj. Pra, siç e tha zoti Sejamini, kemi të bëjmë me një rast krejt privat me një njerëz anonim që jetojnë në shoqërinë tonë. Emri, po emri, di njëri emrin e kësaj zonje ose të burrit ose të vjerit? Në të shkuar në emisionin të paekspozuarit të unë, në disa vite më parë, kam publikuar një video të një zyrtari lokal,
shukriut, kryetari bashkisë Dibri, cili premtonte një vajzë e vendin e punës në këmbim favore seksuale. Në këtë rast, interesi publik prevalonte, si që është, dhe më thënë, ne kodet e etikës e thonë këtë gjë. Nëse interesi publik prevalon, ne jemi detyruar ta publikojmë edhe, për interes të publikut. Sepse kishim të bënim me zyrtarin që kërkonte favore. Por nëse ky, zotëri, nuk do të ishte kryetar bashkie, ne nuk do të publikonim këtë video. Sepse është jeta private gjithë secilit, tani, punë e ti. Mund të ketë gabim, mund të ketë mirë, mund të ketë shumë mirë. Tani, në rrasë në librajit, dinit nga thoni, a ka interes publik që e ka shtryk të media të publikoj video? Përveç kësa që tha zoti Sejamini. Sejamini e tha qartë. Po, qëfar e shtryk media në Shqiptare? Se nuk e bëri vetëm një media, e bënd të gjithë. Sot ka intervista me Vjerën, me Vjerën është bërë çështje kombëtare tashme, nuk është më një kuriozitet i momentit. Gjithsesi jam i prirur prap të bëj një lloj diferencimi mes mediave. Nëse në mesin e gjithë këtyre medjave, ku unë kam vërejtje pa fund për çështjen e etikës apo të shkallës e profesionalizmit, sërish kishte një lloj diferencimi ku mediat serioze nuk e trajtuan. Por ishin kryesisht mediat e rrjetit dhe më pas u morën ato që quen media news me backgroundin, me jehonën e historisë e tjerë. Ka një gjë, vërtet është një çështje thellësisht private e një njeriu. Por, në atë shtëpin e asaj familjes në Librazhd dhe me historinë e kësaj gruaje, në fakt përmbledhet gjithë historia e Shqipërisë sot. Ajo nuk është një gjë krejtësisht e shkëputur nga realiteti jonë. Përkundrazi, ky është vetë realiteti jonë. Çfarë ndodh sot në shoqërinë shqiptare? Burra që masivisht emigrojnë për arsye ekonomike, me vitet e tëra ikin, vinë, kur vinë nuk mbaj me numrin e kalamajve, vin gjen një mjedis shoqëror, fisi, lagja, fshati, me thashë theme, çfarë ka bërë gruaja kur ti nuk e qen këtu, dhe ky është shkaku. Ti e duke rezituar tani ndon Zako Çajupi. Nitru kur u martua ndonjë një muaj me grua, u ndan duke qarë. Gruaja kishte mbetur me barrë dhe kur folën për djalë. Ky është shkaku kur burojnë shumë krime në shoqëri. O zotëri, çfarë i sjell shqiptarëve kjo pyetje? Mirë këtë që e thua ti, dakor. Në Berat para pak vitesh, burri për një histori të tillë kur u kthye e vrau gruan, fëmin dhe vllajn, sepse i tha fshati që kur ti s'ke qenë këtu, gruaja jote ka patur marrëdhënie me burrin. Ky është drama e shoqërisë shqiptare, se nuk është thjesht një grua që në një moment caktuar zuri një të dashur. Pra, ju jeni dakord që kjo duhet të Jo, pra jo. Unë po e ndaj, po përpiqem ta analizoj shumë më thellë se sa tradhtia e një gruaje. Problemi tjetër që ekspozohet në këtë histori, është drama e medjes, pastaj. Munges etike, munges profesionalizmi, sepse kjo ngjarje nuk u trajtua në këndvështrimin e plagës së madhe sociale të shoqërisë shqiptare, të dërmuar, të degraduar, të shturur, të degeneruar, të gjitha bashkë, që të duam. Por, e etur për klikime, u trajtua në formën i sensacioni, ja që farë thot gruja, ja që farë tha vjerri, ja si i bërtiti vjerri, vjerri, thakshu, tjera e thakshu. Këtë exakt të gjë, po thoni, po thua, po thma thot dhe një kolegu jënë. Vili thot e ka, më thot, ka bim për Sejaminin, po nuk është e vërtet se Sejamini thatë një din gje. Nuk është vetëm jeta private, në këtë rast është një fenomen ku shfaqet diskriminimi dhe gjuajtja me gur e gruas për mëkatin që kishte bërë. Pra media profesionalisht duhet të trajtojë rastin si fenomen shoqëror. Absolutisht. Dakor, ne këtë po përpiqemi të bëjmë tani këtu. Kush kundërshton? Por të gjitha ato media nuk trajtoj dramën sociale. Si kolegu ynë, po ai kërkon thot, por u turr pas vrapoi pas klikimeve, pas audiencës me shpresën pra, për të mbitur. Pra po ne po përpiqemi të bëjmë këtë. Por nuk e thotë që ne edhe un jam kurvar thot vjeri dhe un jam kështu. Dimensioni i tret që del nga kjo histori është ignoranca masive e shoqërisë. Të mendosh në një shtëpi ndodh një gjë dhe lëshohen fisi i burrit, delegacion për të qenë dëshmitar okular në dhomën e mëkatit, në vendin e krimit, në mënyrë që gruaja mos kishte ngaluante me prova të dëshmitë. Zoti Mirtiri, që ka dy gjëra, ose do të trajtojmë fenomen ose do të trajtojmë median. Unë them ndalim ke media më mirë sepse media. Fenomeni është i Unë nuk besoj që ka çudi që kjo është prezente. Median, median. Për mua, domethënë, paraqitja e
imazheve private që një njeri e merr për t'u hakmarë, se ata e kanë xhiruar për t'u hakmarë, që ta publikojnë, që t'i marrin derën gruas, t'ia nxjin faqen sy të gjithë shqiptarëve, domethënë. Për mua është kriminale. Domethënë media ka konsumuar një krim, një vepër penale, domethënë që nëse ti merr një moment intim të një njeriu, në punëve privat, pas një lloj profili publik dhe e nxjerr në publik dhe e bën objekt gjykimesh të gjithë shqiptarëve, ti je duke konsumuar një krim. Një krim penal pikë parë, dyta edhe një krim njerëzor, sepse ti po dehumanizon një njeri, një qenie konkrete, po ekspozon atë përballë gjithë njerëzve. Ajo mund vrisë në veten. Do të thonë, a mendojnë ata gazetarë që butojnë atë që personi nga depresioni, nga presioni i madh, nuk është i aftë ta përballojë, mund të vrasë veten. Çfarë përgjegjësi mban ai gazetar ose ai televizion apo ai ku diun media, e cila publikon një material që mund ta shpjerë për tjetrin në vetvrasje, do të thonë. Dhe në këtë rast vrasi do ishte televizioni apo media që e boton këtë. E para e dyta, ti fyen publikun tënd. Çfarë interesi publik ka që një person diku në një zonë caktuar trahtoj burrën e vet në X kusht apo rrethane? Kujt i ndihmon kjo, ku diun, për domethënë çfarë kërshërie publike ka kjo? Ktu ka dy gjëra që media në këtë rast nuk po shërben për të informuar publikun dhe nuk po i shërben interesit publik, po i shërben perversionit publik. Pra ti e ushqen publikun me një material voyeurist. Hajde të marrim vesh se si e zhveshi, ku e zhveshi, si e ja hoqi batanien, ku e, se nuk e di, as nuk e kam parë, se domethënë kam refuzuar të shoh videon për të mos u bërë pjesë e kësaj lloj zonë medie. Unë pas thjesht për emision, por, dhe unë zënë. Po, jo, e di, duhet ta shihja për emision, por vetëm lexova lajmin, u mjaftova me këtë gjë. Tani, kjo gjykimi i tij, pra media në këtë rast është vrasë. Shiko, dhe nuk është hera parë. Domethënë unë para ca kohësh kam parë gjithë mediat ju turrën një gruaje plak që ishte nëna e një gruaje tjetër që ishte vrarë një fëmijë, fëmijën e saj. Domethënë nëse mbani më parë pak me rasti Korçës. Dhe Korçës. U turrën gazetarët me kamera nduar, me mikrofona dhe i kërkonin asaj se s'bën të prononcojë. Ajo ikte me vrap, ta gjymonin nga mbrapa, gjymonin, rrethuan dhe i merrnin intervistë me zor. Ajo thoshte ikni se nuk dua të flasë, nuk. Domethënë mua ata gazetarë më janë dukur si bandit me armë që kishin zënë prit për ta pushkatuar atë, domethënë. Ajo, domethënë ai kishte turp fliste para kamerave, sepse bie sa kishte bërë një krim monstruoz, themi. Dhe këta vendosin atë, pra fytyrën e nënës së kriminales, flasim, po e quajmë kriminale, se akti është kriminal, këta e marrin me dhunë dhe nxjerrin ekranin, domethënë. Dhe për mua ky është perversitet, dhe këta njerëz, këta tregojnë që këta për të fituar 2-3 klikime, këta janë gati të bëjnë krime, të konsumojnë krime, pra t'i bien qafë njerëzit. Pyetja tjetër shndrohet, a e kanë këta këtë zell për të raportuar ndaj njerëzve të fuqishëm, ndaj njerëzve në pushtet? A kanë këtë lloj gazetarësh apo këtë lloj mediash, këtë lloj kurajo për të denoncuar ose për të zbuluar video deputetësh që mund të bëjnë situata, pra mund të jenë situata të tilla apo politikanësh apo ministrësh etj etj. Pra një media e cila nuk bën detyrën e saj, nuk denoncon pushtetar që i bien qafë vërtet këtij populli, shkon nga ana tjetër dhe i bie vetë në qafë popullit duke gjetur fakir njerëz të në punë të vet, njerëz që mund të jenë varfër apo nuk kanë rëndësi, po që janë të panjohur, të papushtetshëm, pafuqishëm. Dhe bien qafë atyre. Kjo gjykimin tim është imorale nga të katër anët. Domethënë pra, pikë parë nuk respekton publikun, pikë dyti nuk respekton individin dhe nuk kryen detyrën e vet, pra nuk ka përgjegjësi për punën që bën. Zonja Muça, ju jeni psikologe një orë. Çfarë shkakton linçimin media personave në raste të tilla? Në rastin konkret pati aludime se vajza në video mund të vriste edhe veten. Vetvritej. Kjo është e vërtet. Në fakt, unë do të shtroj në aspektin e fenomenit, për të parë në qikë në një këndvështrim më të gjërë, për të ardhur pak në kulturën dhe traditën që ne për cilin dhe në trashëgojmë brez pas brezi, se ne flasim vetëm për pjesën e fasadës të shoqërisë tonë, por nuk flasim për problematikat e thella që ka shoqëria jonë. Ne kemi shprehje si popull që themi fajin e vajzës e lanë një det, mezi e lanë një det i tërë, dhe fajin e djalit e lanë thjesht me një gotuj. Pra me shprehje të tilla ne kuptojmë fare mirë mentalitetin dhe formën se si e shikojmë neve ndarjen e seksit midis dy gjinive, të pasurit një vajzë dhe një djalë në familje. Dhe këtu e kuptojmë fare mirë çfarë do të thotë edhe ky diferencim gjinor. Pra kjo i jep tërësisë vetë fenomenit që ne jemi përballur dhe kemi vite që përballemi me fenomene të tilla. Por kur flasim për një dhunë, dhe në rastin konkret aty ne kishim një dhunë verbale, një dhunë fizike, sepse u fol edhe për goditje ndaj vajzës në fjalë,
mos harojmë që dëmtimi më i madh që shkaktohet është e gjithë ajo që ne si popull, pra të gjithë ata që janë përballur me lajmin që e kanë parë si lajm, është pjesa e paragjykimit, është pjesa e diskriminimit që i bëjmë asaj figure. Dhe në rastin konkret është pikërisht figura e një femre. Sepse asnjëherë nuk mund të presupozojmë, nëse do të kishte qenë thjesht rasti një djali dhe do të, nuk besoj se do të ishte bërë kaq mediatike dhe do të vazhdonte të lançohej her pas here në media, por do të mbyllej aty për aty dhe nuk do të diskutohej më shumë. Por e gjitha ndodhi sepse bëhej fjalë për një nuse e lëm vetëm me një burrë në emigrim dhe ne i dim problematikat, i përmendi pak më përpara zoti Kikia. Dhe janë pikërisht ato plagë të shoqërisë që sjellin edhe këto problematika. Zonja psikologe, ne do ta shohim më shumë në këndin e medias, më kshu e kam. Jam shumë dakord. Mendova ta ndërtonja, e di pse, sepse gjithë ato ndodhin plot në Shqipëri. Jam më la bëj një koment për këtë gjë, sepse doja ta bëja një koment. Po. Unë nuk mendoj që ky rast duhet i japim vlera didaktike, pedagogjike, sociologjike. Absolutisht. Morë çdo përpjekje për ta shpjeguar këtë gjë për faktin se burri nuk është në Shqipëri, apo se janë të varfër, apo se janë rural, është për mua është keqëbim ndaj një të vërtetë bazë. Ajo gjë më ndodhi mes Tiranës, më ndodhi kur burri është aty dhe ka ndodhur dhe ka pasur skandale. Kështu që për të bërë një lidhje me emigracionin dhe kësaj që ndodhi apo vrafërisë dhe kësaj që ndodhi apo gruas që ka ndodhi, kam përshtypjen se do bëjmë kapërcim shumë të madh, do bëjmë një keqëbim ndaj faktit. Ktu ka një fakt fare të thjeshtë. Media e ka nxjerr këtë gjë në mungesë totale respekti, mund ta ndash në arsyetim, por jo ta neglizhosh. Po unë nuk shikoj, unë nuk kam se metoda shkencore që të them ka ndodhur se ishte burri në emigracion. Kjo, se di shumë raste kur burri nuk është në emigracion. Atëherë të sugjeroj që të zbresësh në bazë për të kuptuar se çfarë drame luhet sot në familjet shqiptare. Unë mendoj që ka me, kuaj dramë në mes, se, jo në bazë, por edhe në mes të Tiranës, pas zbritur në bazë. Po mirë, edhe Tirana bazë quhet. Po tani kush është domethënia që ka ikur burri në emigracion, prandaj e trafoi kjo. Unë nuk shpreh. Po ti burri këtu nuk e trafon. Zoti Siamini, unë nuk shpreh këtë gjë. Jo, po flasim ti. Jo, jo, nuk shpreh këtë gjë. Dit çfarë do thotë një burr që ikën nuk e kisha migron. Vjen një herë në vit, pastaj ikën prapë dhe vjen një herë në vit, pastaj ikën prapë dhe vjen një herë në vit. Çfarë familje? Çfarë do të thonë kjo? Si çfarë do të thonë? Po, çfarë do? Po një burr që nuk di sa fëmijë ka, mor burr, si çfarë do të thonë? Po e lë gruaja më ikën. Çfarë flas? E lë më dhe merr tjetrin dhe ikën. Çfarë do të thonë? Po nuk ka punë, nuk zgjidhin problemet e familjes, familjes shqiptare mund të duam ta ndajmë. Pjesë e mirë familjes shqiptare do të degradojë. Media në botën e sot me ky problem nuk mund të neglizhohet. Është problem, është më shumë për, në unë e mora këtë temë, po thua sepse ky është më së shumti patjetër. Një sekond. Nuk është ky rasti për të gjykuar për fenomen. Nuk është ky rasti. Absolutisht po. Absolutisht po. Unë e mora këtë, shiko. Edhe në botë ndodhin, po jo në këtë përmasa. Shqipëria është ka më keq, është ka më keq në botën e lëm varfërinë një moment i brazhnit. Në mes Tiranës ti ke, shiko, këto janë dukuri normale, disi bëjnë si të habitur. Në Tiranë ti ke burr, grua të dashur bashkë, të tre dalin, bëjnë, kanë biznese. Tani çfarë po flasim ne? Ne po flasim duke qenë për ditë këtu. Pra nuk është çështja që ne të kapim mbas gjëra avansore, se çfarë do bëjmë ne? Ne duhet sfikojmë që po ti ku burrin emigracion, futja. Po ti jesh në fshat, futja. Jo, s'është justifikim. Këto po thua ti. Ti po bën një lidhje që ti nuk e ke ndërsa e bën këtë lidhje. Unë po përpiqem të ti nuk ke asnjë fakt. Un kam fakte, asnjë fakt, asnjë fakt. Ndryshe nga ti, un gjysmën e kohës e kaloj në terren. Shiko, nuk ka nevojë të bëjmë kresë, po themi diçka. Për të folur me saksi për diçka, për lidhje shkak pasoj, ka një metodë caktuar. Nuk mund ta fusim kot që me që ky ka ikur burri gjermani, ky është shkaku se është burri gjermani. Është fenomen. Ti nuk ke asnjë duguri fenomen. Tani, këtu ka një gjë të thjeshtë fare. Media ka treguar mungesë totale respekti ndaj dinjitetit njerëzor. Dakor, ka vënë rrezik. Ka vënë rrezik jetën. Dhe do vazhdoj pak me atë që tha Ergysi që kjo media nuk e ka këtë trimëri kur vjen puna për shumë fakte publike që janë Tiranë. Në Tiranë ndodhin fatkeqësira larqoft, gjëra dhe fshihet çdo gjë. Media përpiqet për t'i fshehur vetëm sepse dikush është i rëndësishëm, i famshëm dhe të tjerë. Befas kanë gjetur një viktimë. Kjo është burravecëri totale e medias dhe mungesë totale konsiderate për dinjitetin njerëzor të medias. Çdo përpjekje tjetër për t'i dhënë gjyrime që kjo ka vlerë, se kjo shpjegon këtë dhe kjo shpjegon atë, kam përshtypjen se ne s'kemi asnjë fakt dhe nuk kemi asnjë lloj lidhje shkak pasoj për ta diskutuar. Kurse për media ne kemi të qartë. Media duhet mos të çbëlluar dhe ka botuar. Megjithatë, të jemi shumë të sinqertë. Ngjarja nuk mund të neglizhohej. Por media ka ngatruar lajmin. Po pra. Lajmi nuk është që gruaja tradhtoi burrin. Lajmi është mënyra se si u sol familja e burrit, ndërkohë që kapi grua në flagrant. Jo, se nuk e duam as këtë. Por, as kësë është lajmë, ti ke dhunë. Por, unë, jo,
shpërthejnë ujrat e zeza në media. Ky është ujë zi pra. Ky është ujë zi. Un po ne po diskutojmë, ne po diskutojmë. Ne po diskutojmë mentor, të lutem. Po jo mos ka nevojë një gabim të vogël un jo. Në emisionin tim përgjithsisht un ndoshta duket pak autoritare kjo, por un e ndërtoj emisionin tek. Dhe në qofë se ne kalojmë në konfuzion, kërës duham të nëzirë, mas një përfundim, ajde dhe kalojmë. E diti që në momentet e fundit, psikologen unë, edhe ja thash në filim të anje, do me thënë kufizori shumë kjo në... Të bëj një pytje unë, nëse do kështë ndodhur kjo njarje në Amerika për në Angli, do ishe marrë media me këtë histori? Po jo ndoshta. Do ishte e marrë sa do i kështë shkullur brinjët, por nuk do merrej me trasti në gruar. Jo nuk ndoshta. Por, absolutisht po. Nuk merrej me dhunën që ushtruan dhe gruas. Jo, do merrej me lirinë dhe të drejta dhe njëriut. Pikërisht. Sepse ne kemi nënshkruar disa konventa që duhen respektuar. Dhe ne themi, liria e një mbaron deri ku të nuk poshtë këtë. Që thua, zotrote? Ju për jebni tani medias rolin e gjukatas, drejtsis. Duhet merë media me çdo rast dhune. Jo, jo. Ka raste dhune të cilat kanë do më thonë... Për ta edhur po që thua ti, por raste dhune dhe gjukatën, venin media. Le të marim një rast pasët nga Britania. Më vjen në rëmend një rast nga... Para pak është Ministri Shëndetësis, Matt Hancock, u kap me asistenten duke e puthur. Dhe u botua në The Sun. Në këtë rast, ministri tha, dha dorëqen, por jo se kështë trahtuar gruan. Ato i thua ti, ka ikur në Gjermani e gjithë dhe mbeti vetëm për e saj, le të shkoj me 10 meshkuj, ose shkon, ose ndajet, një minut, lutem, kjo është gjira shqiptare, dhe këtu jetojmë, ti nuk e ndërtojmë do të atë, hajde ta ndërtojmë, të bëjmë si kur e ndërtojmë këtu. Pa dhe një po themi një tjetër, dhe e di pse, ministri dha dorëqen. Në këtë rast, ministri dha dorëqen, jo pse kështë trahtuar gruan dhe kjo është një problem moral. Dajnë dhe moral, Dani, dhe e cakton media shqiptare. Kjo është e moralshme, është e pa moralshme, do të themi. Se e cakton media këtë. Te pra bëri media. Një minut. Po pra, por sepse e shkelur regullat e distancimi social në pandemi. A i kështë e pudur, kolege? Por s'ka vën maskë, dhe më gabimi kështë kështë vën maskë. Dhe ka të ndërishë. Dhe ta pudhe vën maskë. Po pra, njëzit i në qesuar për këtë gjë, jo se qëfar bëri ministri me jetën e ti, dhe me sa gradë në shiron të rria, po të shkoj. Ka lidhje me këtë. Jo, se ti, shiko. Rasti i Librazhdit ishte njësoj si ata që gjuaj ngruan me gurë në Iran. Shumë vërtet. Dhe media do duhet merrej... Mentor, a do më një moshë, ka bëjmë të emision, e kemi për median? Po, për median po flasë. Javën tjetër të enën, do të mlidhemi të diskutojmë si fenomen. Edhe njerë, media nuk mund... Apo flasim për median, duhet merrej, apo s'duhet merrej? Po, pra. Po, mërë, po, duhet merrej, po nuk duhet merrej me faktin që gruja të rastoj burrin. Po duhet merrej me faktin se si një lukuni njerëzish u solën da një gruja që e kape në flagrant. Qfarë qëndrimi mbajton, mësak, sepse ka të bëjnë e pjesën e gjusimit. Është rast harbuterie kolektive, mërë. Është rast harbuterie kolektive. Shiko, edhe njëherë. Edhe njëherë, edhe njëherë, për nuk është roli medias të hynë në çdo familje dhe çdo shërë familje të mbulojnë në media. Hajde vëmë ai kamerën në çdo familje, në çdo shtëpi. Shumë demonstrues, ishte shumë demonstrativ. Problemi është në raste të tilla, domethënë, ku e nxjerrim ne që ky është fenomen? Ku e diun që është interes publik? Ose e dim që ky është fenomen, që do të thotë që rasti s'na tregon asgjë, ose pastaj nëse ne e shohim për herë të parë, nuk mund të themi që ky është fenomen. Ky është rast. Të bëj një pyetje. E përbën as për bën interes publik. Nuk ka interes publik gruas. Sjellja brutale ndaj gruas. Ndaj gruas. Kur shkon një grua në gjykat në Tiranë, e grua civilizuar themi, ka të drejtë të kërkojë divorcin ndaj burrit, është e drejtë asaj, mbaroj me avokat, u zgjidh. Ndërsa kur në një qytet për minuta do kemi të fisë gjithë me bastun. Për minuta do kemi të detyrojë të merremi me media. Po me media po merremi pra. Jo, po me ikën te fenomeni. Mentori thot që kam të drejt sepse qëllimi medias është të nxjerr fenomenin. Unë mendoj që asë është qëllim... Që media duhet të denoncoj sjelljen harbute të një grupi shoqëror... A ishtë individ, nuk përfajson a i grupi shoqëror. A ishtë individ, dhe më thënë, janë... Një më mirë, s'kam dërmendu... Më tiri, përse media qiptare konsideroj në normale linqimin e personave, është bërë normalitet, kjo, ne morëm rasin... Dhe shpesh i veshin edhe me këti idin që njarët e pa moralshme dhe gjukon vetë media, kush është e moralshme, kush është e pa moralshme. Kjo vjen nga fakti që media në përgjithsi në Shqipëri është e pa moralshme vetë. Përgjithsi është njerëzit që janë vetë pa moralshme priren të bënë moral individualisht në bëjë njerëzit. Pra nuk bënë, nuk ofrojnë moral për shëqërin, por i bënë moral individve. Dhe në rastin konkret,
media, duke qenë se nuk bën detyrën e saj, duke qenë se nuk denoncon, duke qenë se është e përfshirë vetë në korrupsione, në kudion, gjithë pazaret me pushtetin, gjen këtë rast për të solidarizuar, për të rrequr solidaritetin shoqëror, duke qenë prezente në një gest që provokon reagime shoqërore. Por për mua ka dhe një gjë, media ka një arrogancë Shqipëri, sepse duke qenë e veshur goxha me pushtet, ajo ndihet e paprekshme, ndihet e fuqishme dhe në përgjithësi kjo është si puna të gjithë kemi pasur nëpër lagje nga këta që nuk janë të fortë, po bëjnë si të fortë kur gjen një më dobët, domethënë. Dhe media në këtë rast i përdor këto raste, ushtron forcën e saj dhe ndjehet e pushtetshme kur i bien qafë qytetarëve të thjeshtë. Kamaj, mungesë profesionalizmi dhe mungesë etike sigur, më shumë mungesë, se sa. Jo, nuk është vetëm kaq. Është mendoj un ka edhe një lloj, ka edhe një lloj. Ne Ergys, ne dim shumë mirë që media është pushtet dhe pushteti që zotron është informacioni që ka. Dhe dashur pa dashur informacionin që përcjell, ajo tregon edhe sa e pushtetshme është me atë informacion që përcjell. Zonjë mendoj që këtë. Por media unë e ndoqa dhe gjëja e parë që pash ishte irritimi nga ana ime në rolin e profesionistes mbi pasojat që ju transmetuan të gjithë grave, vajzave në lidhje me ngjarjen që ndodhi. Sepse aty kuptuam fare mirë çfarë do të thotë të jesh dhe të përkasësh gjinisë femërore në vendin ku ne jetojmë. Ne flasim shumë për barazinë gjinore, nëpër media flitet shumë për barazinë gjinore. Por ajo që harrohet nga gjithë është që kjo media duhet ketë një kod etik. Nuk mund ta thyej cili do dhe kushdo sa të mundet këtë kod etik. Kodi etik ruan në vetvete dhe vlerat e një media me standarde, sepse ne flasim sot për anën profesionale. Ne nuk flasim për media që sapo kanë filluar dhe janë në hapat e parë. Ne vërtet mediat që janë online janë vërtet si ato filizat e parë, them unë, sepse tashmë çdo gjë ka kaluar online. Ne nuk kemi më këtë median stabil që kemi pasur që tradicionalen po. Tradicionalen. Çdo gjë vjen lajmi vjen më një herë, secili prej nesh mban një celular në dorë dhe aty e kupton fare mirë çfarë lajmesh ti lexon. Unë her pas here kam lexuar lajme ndroi jet X Y ndërkohë që personi është i gjallë. E kuptoni çfarë lajmesh deri ku kemi arritur dhe në çfarë media po flasim? Pra, a ka filtra për këto media, a ka institucione, ky institucioni kryesor që ne kemi, që mbahet dhe paguhet nga taksat tona, ka ndonjë funksion? Luan ndonjë rol? Kushtoni? Flas për Ramën. Po. A e kemi apo s'e kemi? Jo, nuk janë në fokusin e Ramës. Jo, janë, është media tjetër. Është media klasike. Unë fola sot. Kur flas për media, fola sot me përfaqësuesit më të rëndësishëm. Kur flas për media në tërësi, kam parasysh për filtrat që duhet ketë. Dhe tha, i thash të vish në studio, dhe të flas. Nëse mungojnë ligjet, se ti do t'i kërkosh ligjeve, në qofë se do bëj një ligj parlament, një minut, se ne ishim mentor, shiko, sa interesant është. Pa kohë parë qeveria propozoi një mekanizëm ankesash për portale. Ne u odhëm të gjithë dhe bëm mirë që u odhëm, se e di pse, sepse ata... Pa ja kishe ankesat për qeverinë, se kishe për portale. Po, përpitje të shfrytëzojmë politikisht. Se nëse qeveria do të bëj një ligj, bujrum, le ta bëj, për të shmangur këtë problematik, por këta përgjithsisht e bëjnë me qëllim tjetër. Do më thënë e bërë me qëllimin për të përfituar vetë politikisht. Dhe në këtë pikë po me ne ungritëm gjithë. Por ndërko, zonja ngritë një problem shumë të rëndësishëm. Bota ka mekanizmave të rregullues. Mirë shoqëria, dakord, është agresive të gjithë. Kini par komente të shënojnë poshtë për njerëzit. Vrase. Është si të një lloj, nuk ka rëndësi fjalë. Ato janë si hapje, ka Marko Burën dhe qillon poshtë. Gjyqi publik shkruaj. Edhe në botë shkruaj. Ta janë ata diversitet. Ta janë klikusit e medias, ta janë klientët e kësaj. Është populli shqiptar tani, është populli. Pra, ne flasim shpesh për vetë rregullim, por nuk po rregullohet asgjë. Se e tham këtë, kjo Amos, nuk vjen. Vetë rregullimi është etika. Nuk vida sepse tha ne dha. Vetë rregullimi është etika. Më tha kot, nuk e kuptova pse ç'përgjigje më dha. E mbyllo pse, unë tash mirë dakord, ke drejtë. Sepse ata Amos ka nevojë dalin nga pak televizore, nuk duan të shajnë media se dalin vetë televizore, pjesë. Jo, konformizmi është ai ka drejtë. Institucionet shtetërore duhet të dalin nga ajo që ne i themi mburoja politike. Ti nuk e shkuar aty të bësh politikën e asaj e partije që të ka vendosur aty. Ti ke shkuar të ruash vlerat e institucionit. Ti përgjigjesh vendit aktual. Nuk bëhet me dhunën e ligjit çdo gjë. Absolutisht. Ka norma etike me të cilat media vetë kufizohet më shumë për këtë, shumë ligje. Për këtë problem se më e kufizova ndryrën tënde për këtë parin, sepse do të kemë shumë për problemin e dytë që do të futun pas pak. Por një mendim tuaj për këtë problem. E ndoqët, ju e botuat të, e publikuat të,
Do betoj, un besoj që nuk është publikuar për shkak të profilit, ne nuk kemi atë profil që ka jo qeja skandaloze, jemi pak a shumë profil politik. Po e rimorën mediat e tjera. Është një ngjarje rënd, ashtu siç folën edhe kolegët gazetarë, por edhe specialistët e tjerë. Ajo është në fakt në këndvështrimin tim një ngjarje që duhet të transmetuar fare se kujt i intereson një grua në qoshet Librazhdit atje se ç'po bën në shtrat me të dashurin e saj, kjo është banale. Por çështja është që jo, po t'ishtë të ulan balla, për shembull. Ndryshon puna. Po t'ishtë të ulan balla, do t'a këshim transmituar të tyre. Ne do t'a transmitonim, apo jo? Do t'a linqonim. Që është jashtë në Shqipëri, do t'a transmitonim me shumë. Tyre s'do ishtë të ishtë të ulanim me një femë. Shumë bërë kjoftë, bërë kjoftë, ha? Nëse do ishte... Ta respektojmë e të kusë të stancë dhe... Por... Nuk do t'a transmitonim. Po Erkysi më duket në lidhje me fenomenin që ndodhë Tiranë, që ndodhë fenomen edhe të mëdha, dhe mediat për shkak të klientelës që kanë ndaj pushtetit, këto klasiket që ti i ke qef, nuk raportojnë dhe nuk japin asgjë. Për shembull, në lidhje me këtë të Amës, a nuk shikon Ama mënyrën se si sillen mediat dhe si e përdorin pushtetin e tyre për interesat pronarve? Për shembull, unë mund t'ju them, a kini parë ditë të fundit se si Balkan Web dhe mediat e Zotit Irfan Hysembelliu sulmojnë në mënyrë të çuditshme tatimet? Hapini mediat dhe shikoni kë sulmojnë dhe pastaj filloni pyesni pse po sulmojnë. Unë në një pyetje që bëra rezultonte se Zoti Irfan Hysembelliu i ka shkuar tatimet për rreth 2 miliardë gjoba të tyre. Elvi, të lutem, okay, jo jam shumë okay, por kemi pjesë tjetër për këtë. Dhe ndërkohë, fenomeni i njëjtë ne do të trajtojmë, por pa përmendur si mund të tap. Të ruajmë një etikë, po të lutem, pa përmendur emra. Po thas me fakte, jo, emra do t'i përmendim se s'kemi pse i bjem nga Kina. Ti bjeni nga Kina, unë jam i drejtë për drejtë, mbaj përgjegjësi para ligjit. Jo, nuk i bjem nga Kina, unë po. Tatimet, po nuk jam pak këtu tani, se po vlerësojmë njërin duket sikur ne bëjmë emisionin për një njerëz, e kupton? Ol për media, jo, do vazhdojmë të tjerë, do t'i marr me radhë, prit, do t'i marr media tëm dhe klasike të dashur. Kolegët tu ku ti ke punuar në këto televizione me radhë. Do t'i them do vetë. Po unë kam punuar dhe vazhdoj punoj te këta pronarë punoj, se s'ke ku vete. Më lërtë përfundoj ylli. Do me dhenë, Ama duhet të shohë pse një televizion, që unë e përmenda pak më lartë, sulmonë... Po të ambyllim të tezet, pasaj të kalojmë aty. Të ambyllim të të librajit. E sulmonë sepse ka borgje, shkojnë tatimet i mbledhin të ardhurat. Ama, në fund të vitit duhet të marrë një raport nga kjo media. Dhe duhet të shikoj borgjet. Jo të sulmohen institucionet sepse dikush ka ca lek për të dhenë. Nga ana tjetër, doni të flasë për Top Channel, pse një po nuk rritë do të pa i thënë sulmojt nuk ripa, do të përthen. Po thujmo një televizion ose një... Nga Top Channel, Ministre e Financave, apo dhe... Ti do një që ti tërë se kjo i konsumoj. Sepse kjo njëri ka falimentuar, jo, ka falimentuar kioskat dhe ka rreth 1.5 miliard lek borxhe. Dhe këto media tani përdorin si marioneta për borxhllinë të, për interesat private, për interesat e shtratit. Këto janë ato që duhet japin mediat, edhe kundër njëra tjetërës, atëre duhet procesi vetë rregullimit më i mirë. Shkojmë në një detaj tjetër. Ore, këto dhe një deri detajet. Jemi të kjo vajza. Të ka jo vajza, jo është një hiq në krasim me bëmat dhe gjemat që ndodhin çdo ditë nga mediat në Tiranë, nga mënyra si paguen mediat, si paguen qeveria duke u dhe koncesione, si ylli merrin para nga inceneratorët, që ne i kemi thënë, si sulmojnë mediat institucione, biznese private, për interesat e tyre klienteliste dhe korruptive. Po të përta kalove të pjesa tjetër, pa të thënë unë. Po ti më morim kaf me le pjesën e parë pa mbaruar. Ti do që të ngelemi peng të një ngjarje në ore më le pjesën. Ti ke kia për ditë. Edhe për Kikin. Po ti e bëra më dha fola Ita, ai kaloi në pjesën e dytë. Është ti edhe fjalën Elvis edhe. Po më the prit të dëgjojmë se është lart. Ylli. Jo më nuk kemi tani të vazhdojmë këtu. Është një fenomen shoqëror që familjarët e kapën atë dhe deshin ta diskreditonin në opinion publik dhe kjo uria jon shqiptare që un mendoj që kemi edhe ndonjë kështu pra pambetje seksologjie, duhet kemi ndonjë deformim në për shkak të edhe të sistemeve që kemi kaluar edhe problematikave dhe ndodh ajo që ndodh në media shqiptare uri. Po bota ka deformime të tilla tani ses. Si janë vetëm shqiptarë. Po ka deformime patjetër, po ministri më thënë në Londër, jo një në fshatin filan që shkundem. Qartë, jo këtë drejtë, thash unë. Jo se do ishte përmend edhe një emër, që do ishte ai. Ishte në interes të madh publikut. Një kolegu im gazetar më dërgon edhe paragrafet kodit etikës si ne i kemi nga viti 1996. Një kod të shartuar anglo-gjerman. Ama, për para se të Ama institucionin që ty s'të ka ardhur sot atje, duhet të që marrë thelbësisht me televizionet, dhe nuk duhet të meret me paçavure hiqe një video nëse shqonë një copë letër, po duhet të meret me ati që bën media për ditë.
Ajo që bën media për ditë në Shqipëri është e dhimbshme. Pyesni qytetarët për besueshmërinë e medias, ne merret me nuk merret me këto dhe merret me ndonjëherë me direkt. Për shembull, mor me njëri që kishte thirrur me Skype nga larg, që ai donte se një shqiptar i vetëm që donte Putinin, se mund të ketë mënyrë dhe një shqiptar që do Putinin. E kupton? Po patjetër, njohu disa fot. Të gjithë botën që shqiptare që është goxha e madhe. Do Putin, do Fidel Castro, një. Ka një shqiptar që do Putinin. Dy shqiptar, pesë shqiptar mund të jenë. Nëse nuk ka rëndësi. Ama është kthyer në një institucion politik ku zëdhënësja e Ramës me zëdhënësin e Bashës drejtojnë institucionin tani dhe vendosin për fatin e medias. Problemi është që kush e merr seriozisht media? Dallimi thotë të intervistë që po ti ishte në këtë rast në librazhin të Ulan Balla, media nuk do ta jepte. Jo, jo, do ta jepnim. Unë jam i bindur se do ta jepnim. Ti dhe unë do ta jepnim. Do ta jepnim atij, do ta tjetër. Po unë pa si diskutim, ose diskutojmë, unë 3 minuta e gjysmë do ta kisha. Do ta jepnim atij se e krizur, po nuk e jepte pjesa tjetër. Pjesa që po përmend. Po lëre tani. Po kush është pjesa tjetër që do ta jepte? A janë këta ti që mund të tani ku mund të ankohet një njerëz, ta mbyllim këtë pjesën e parë. Ku mund të ankohet një njerëz kur bëhet viktimë medjave në raste të tilla? Ne i thamë, di gjeti në gjukat, për shumë vjetë, do vite të marrë drejtësi. Unë nuk jam jurist, nuk e di, po unë ma do mëndja, që këtu është një shkelur të drejtat e këti personi dhe kam përshtyme se është ka ndodhë dhe një vepër penale me publikimin e kësaj video nga mediat. Kam përshtyme, duhet këtë, në që se ne nuk e mbrojmë të drejtën e privasis, atëre nuk e di që mbrojmë, po që jam i bindu që këtu ka diçka penale. Ne mund të flasim problemet e medias, mund të kthehemi prapë, problemet e medias nuk fillon tek morali, fillon tek pronësia dhe pavarësia e medjave. Mediat ndërtuara siç janë ndërtuar këtu në Shqipëri është kot ti kërkosh moralin. Sepse një pjesë e medjave përdoren për vënje gjobe, për shantazh, për interesat e bizneseve, tani kur këto media shkel çdo ditë interesin publik, kur përfshihen aktivitete madje shantazhe financiare etj etj, do të kërkosh sa media që të ketë të tregoj pak respekt ndaj qytetarit pambrojtur, edhe të respektojë dinjitetin e njeriu. Është pak e vështirë, prandaj them që edhe kur flasim me media do t'i kthehemi problemeve në thelbin e tyre sesa të merrim me këtë dukurinë sipërfaqësore. Dhe fundi që thashë Tosha, në seksi shet kudo në botë, nuk është një dukuri e madhe shqiptare, dhe mos i bie me qaf popullit shqiptar që ka qejf çikoj seks, se kudo në botë, seksi, krimi dhe të famshmit tërheqin emisionet më të para, artikujt më të parë janë ato që ose kanë bënë me seksin ose kanë bënë me krimin ose me të famshëm. Ka një rregull, ka një thënie që nëse derd gjak hap lajmin, hap gazetën me të. Në qoftë se ka seks, hap lajmin me të sepse sigurojnë audiencë maksimale se ka të bëjë me njeriu. Pra, ti lëm të pjesën njerëzore. Njerëzit tradhtojnë, njerëzit kryejnë marrëdhënie seksuale, njerëzit tërhiqen. Po. Nëse janë persona publike, ndarja është pikërisht kjo. Në interes publik, atëherë patjetër që mund të shpërthejë një lajm tjetër. Ndarja vjen media kës zgjedh i hapi, ato që ka interes publik apo jo. Media nuk duhet të hyjë në jetën private të askujt, sado interesante mund të jetë. Un jam kundër ideas që u artikulua edhe këtu e tha Elvi që ç'a interesi ka tash një grua atje në fund librazhit, se po ti ishe këtu në mes Tiranës çfarë do ndodhte? Si atje në fund librazhit, si këtu në mes Tiranës, një grua është një grua, jo, nëse do kishte ndodhur në Tiranë, ju referoheshit. Një grua rrihet në mes të Tiranës. Mentor, në Tiranë nuk ju bën përshtypje më fare. Në Tiranë ndodh për ditë apo punë, se kam. Po ti ishte filmuar video. Do ishte transmetuar që çka me të njësoj si u transmetua kësaj gruas. Megjithatë, po ajo. Ajo u transmetua për shkak të dhunës nga Vjeri, ndoshta për se video të tjera gjatë ankesave që referon Ylli. Unë mendoj që në këtë rast media nuk mund të vihet drejt për drejt para përgjegjësisë edhe ligjore, sepse media nuk ishte autore e prodhimit të videos. Kuptoni se sa gjëra ndërthuren këtu, kuptoni një tuf njerëzish që shkojnë si krushqit në dhomë, me telefon të ndezur, do filmonin nusën, e marrin, t'ja qojnë qunit si dëshmia dje, pastaj shpërndahet në përvjet, merë njëri dhe asë njëri nuk i gjenë burimin, të ashtë i puna e spërkleve që hidhën dhe asë njëri nuk e merë verë se ku përfunduan. Me gjitha të në parim, u mendoj që edhe pse jam pjesë e medias, unë them që qytetarët duhet të kenë instrumenta për të mbrojtur nga dhuna që nuk janë ndaj medias. Dhe këtë duhet ta bëj shteti. A mund të shtoj diçka? A mund të shtoj diçka? Gjykata, nëse shteti japi e bëjmë rrohet të moralit. Ne kemi pasur raste kur në media është ngatruar fytyra e një personi që ka kryer një krim dhe është marrë nga profili dikujt tjetër, është vendosur dhe është cënuar integriteti i tij, dinjiteti i individit. Sepse jo, absolutisht, është drejtuar gjukatës, është kërkuar dëm moral, pra
ti duhet patjetër ta shpërblesh këtë individ për dëmin që i ke shkaktuar, sepse ai identifikohet në qytetin, në vendin, në zonën ku banon si vrasës, pikërisht je ti media që e ke nxjerr dhe e ke ekspozuar dhe e ke bërë objekt edhe të bisedës, pra i ke shkaktuar atij atë që ne i themi një dëmtim të madh psikologjik, pra i ke prishur atë që themi jetën e tij, individit, jetën private. Pra ne kemi plot raste në gjykat. Psikologët bëjnë pafund raporte të këtyre dëmeve dhe patjetër që ajo nuk është se ti a riktheve atë që i more, por në një farë mënyre ti duhet të përgjigjesh për veprimin që ke bërë. Dhe mediat në këtë rast, un kam pasur raste personalisht ku kryeredaktor të gazetave të njohura në vend kanë qenë pjesë e një gjyqi të tillë. Nuk mbante përgjegjësi sepse thoshte mua lajmi më erdhi dhe unë e bëra publike. Por si mund të bësh publike një lajm të tillë? Ka përgjegjësi që pra, si po patjetër. Prandaj po them që një institucion ku ti mund ta gjesh të drejtën është pikërisht ashtu siç secili prej nesh mund përballet një ditë. Pra, kemi plot raste tash ku nga profili jot merren foto dhe ngatrohen. Kishim rastin e fundit, unë kisha kolege. Vajza jetonte në Gjermani, pedagoge e njohur atje dhe duke qenë se këtu ishte përkonte emri dhe mbiemri i njëjtë me të, ishte fotoja e saj në të gjithë mediat. Pra kjo ishte për të vënë duart në kokë. Asnjëri nuk doli dhe thoshte i kërkojmë ndje zonjës për atë publikim që u bë. Shiko, ka disa gjëra që nuk funksionojnë, nuk është vetëm media këtu. Tu nuk funksionon as AMA, as Komisioneri për mbrojtjen e dënave personale, se ne kemi sër institucionesh këtu, ndoshta avokati popullit, nuk e di kush mund të jetë tjetër që mund të përfshihet në këtë. Pra ka një sër institucionesh që mund dhe duhet të ndërhyjnë për të reaguar ndaj kësaj gjëje dhe ta marrin ta adresojnë çështën dhe ta çojnë gjykat. Ashtu siç pastaj kemi OJ që për mbrojtjen e drejtave. Jo, është individi që e çon, jo avokati i popullit, është individi që e çon. Nuk ka rëndësi individi, këto institucione mund ta ndihmojnë, e para njëherë këto mund të reagojnë dhe vetë, sepse më fal, një media që ka bërë një vepër penale, sikur është vepër penale. Ti ke marrë një personi, gjën private, ti ke nxjerrë në publik. Mund ta denoncosh të edhe në prokurori, domethënë kushdo mund ta bëjë. Po duhet individi, jo institucioni. Individi është ai që e bën denoncimin. Pse domethënë nëse ti bën një krim ndaj një personi, duhet se s'bën personi të reagojë. Po mund të vijë avokati. Prokuroria mund gjykoj dhe edhe domethënë për të bërë. Avokati mund të mbrojë të drejtat ato që ishin. Prokuroria njëherë mund të ngrejë hipotezën e shkeljes së drejtave dhe të lirive të njeriut. Prokuroria mund të reagojë vetë kryesisht pa e kallëzuar askush. Ndërkohë që institucionet tjera mund të bëjnë kallëzim. Nuk është se pengon kush, unë mund të bëj një kallëzim. Por mos thënë diçka më minimale, pse nuk ngre zërin askush? Pikërisht, pra pse nuk ngre zërin? Se kjo është njëra me qindra shoqata grash. Që marrin miliona euro çdo vit për mbrojtjen e drejtave të gruas. Janë me qindra shoqata që mbrojnë drejtat e njerëzit. Janë pafund miliona euro. Janë njerëz mes Tiranës, nuk ka reaguar askush të stop. Të kritikoj median të paktën moralisht, i thot stop, stop, stop. Sepse është pjesë e këtij lloji çerfulli. Pra ne gjithë bashkë çfarë bëjmë ne? Ne po kritikojmë ato që tani quhet si vjerri me vjerrën në një fshat të Librazhdit, po i kritikojmë që nuk sollën mirë, ndërkohë mes Tiranës ti ke flamurtarët e drejtave të gruas të njeriu, që financohen me miliona euro, pikërisht për të drejtat e gruas të njeriu, nuk flasin fare. Tani kush është më i prapambetur dhe kush është më në sepse në ka dëm. Interesa. Ai vjerri me vjerrën që mentalitetin e vet në atë fshatin e vogël, Tira sot prej tyre do të apo në mes Tiranës nuk reagon absolutisht asnjë njeri. Si nuk i tha njëri media stop, mos botoni më, stop, largoni ajo tem, stop, ruani privatësinë e kësaj femre. Absolutisht askush. Edhe avokati po, kush do të thotë. Po. Ka çuar një njoftim ama zyrtarisht, jemi të sinqertë. Muam ka ardhur kam i mirë. Jo njoftim jam, po. Jo njoftim jam, okay, po flet për ama ka kërkuar heqjen e videos. Po tani vetëm po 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 do të ketë penalitet për këtë gjë, më nuk është. Po i vonuar, por ka ai që derdha të zmbledhet më, po. Mos duket. Shiko, tani ka pa përgjegjshmëri. E kupton që sot është marr vjera në çfarë kam korrigjuar? Çfarë kam korrigjuar para pak ditësh? Skandal. Kur filloi historia. Ato është marr gruaja në pyetje. Dhe ajo ka dhënë shkreta se thamë e thashë në fillimun që edhe aq mund të ditë ne. Është një tortur që bëhet atë njeriu në një moment vështirë kur është e pambrojtur, ne vazhdojmë të torturojmë. Vazhdojmë edhe e zvarrisim këtë çështje, i bëjmë edhe ca pyetje, që edhe një ditë tjetër cikli lajmeve të merret me përgjigjet e saj, pastaj me kundërpërgjigjet e saj. Pra media është e hetur që këtë ngjarje ta zvarriti.
Tani, e vetëm ajo profesionale media sa është kush do e kapi i pari, kush do i marrë një pyetje, kush do sa ajo diçka, kush do marrë një detaj nga asaj. Zhurmë për parë krimin. Media është e hetur për ngjarjet. Mos bëjmë tash, un jam 30 vjet gazetar dhe kam qenë gazetar dhe kam shkuar ngjarjes mbrapa. Ngjarja është e hetur media për ngjarjet. Ka ngjarje më zotris, ka ngjarje. Nuk ka ngjarje, si është hetur. Ska media duhet të ketë ska ngjarje. Etikën. Pik. Un para 10 ditësh kam korrigjuar publikisht një lajm kur filloi historia e Butrintit. Dhe Butrinti do mbështet do kontrolloj nga një fondacion. Kryetari, drejtori i fondacionit është me mbiemër Sarapuli. Ndjes si po i përmend emrin, por është publik. Dhe ja kput njëri me që Sarapuli, Sarapuli tha e njëjta gjë. Fondacioni Butrinti tha e drejton ai Sarapuli që ka ndërtuar pallatin e Ramës, sa quhet, vilën e Ramës. Do të gjithë mediat me Sarapuli Ramës, Sarapuli Ramës. Kërkimin më elementar nuk bënin që ky me këtë mbiemrin, edhe pse ishte i ngjashëm, një coj me një së. Si janë dje, ëh? Ishte një tjetër burrë, dhe nuk ishte ky njeriu. Kupton? Po ngatrohet, ngatrohet i ziu njeriu këtu. Kurse jam me cen, domethënë Sarapuli. Çfarë mom, çfarë papsi? Do ta kenë këtu si gabim ortografikat edhe. Kjo është trisht, mom. Mjesa profesionalizmit deri në mjeri. Tani, bëj minimumin, mom, verifiko gjën më elementare. Pjesë e ditës. Pastaj pjesën tjetër tash media do ndjeki lajmin. Jo, pavarësisht se kush është lajmi këtu, por media ngatroi lajmin. Përveç mediave, më fal, për vetë pyetje. Më fal, kush lajmi këtu, kush ngjarja? Mund thoni çfarë interesi publik ka që ti vesh nënës, vjerrës, vjerrit, komshiu për këtë gjë? Çfarë ka ndodhur atje ose se kuptoj? Çfarë ka ndodhur që ka mbrëmëruar shqiptarët? Më mirë, tash pyetje me shumë vende. Çfarë ngjarja? Ja, ja, të shtoj. Jo, është shumë e qartë. Po, ka lajm dikush, ka lajm rital. Lajmi është që 15 njerëz të dhunshëm me mentalitet iranian sulmojnë një grua të kapur në flagrancë në dhomën e saj gjumit. Ky është lajmi. Që të shkem e të është lajmi. Nuk është tradhtia lajmi. Por, një tuf njerëz me video në dorë, me hujë, me shkopi, me shame, me ulirim, me po, kjo është lajmi. Që është lajmë që vjerë me vjerën janë revoltuar që kanë gjetur gruan me të dashën krevat dhe kanë reaguar me mënyrë primitive dhe në pasion që ka lajmë? Reagimi, po, që të linqimi publik është lajmë, linqimi publik është lajmë, jo vepra. Po linqimi publik e ka për media, se ka për vjerën me vjerën. Po nuk e ka për vjerën me vjerën linqimi publik, e ka për media. Linqimi publik e ka për media, jo vjerën me vjerën. Po një gjithë menqër që e shprep kundër të jetëfi. Si? Shiko, duhet bëjmë dalimin mes interesit publik dhe gjëra interesante për njerëzit, për shoqërinë tonë. Të gjëra interesante, po të lutem. Të lutem. Lajmi është ajo që përbën interes publik, jo ajo që i intereson publikut. Se tani unë s'po të them, unë jam një njerëz që kam bashkë me dy të tjerë, kam kemi shartuar kodin gjerman me anglez dhe kemi bërë kodin etikës Shqipëri dhe tani unë e di këtë gjë. Dhe tani ti po ngatron, duket po sepse po ngatron nuk të kuptoj. Domethënë lajmin me interes për publikun e gjerë dhe lajmin interesant. Interesant mund të jetë për shembull, s'kam një vesh që brima Chelsea gjithë mund donin ta shikonin. Po. Patjetër, më shumë ka shumë njerëz po di thua. Një njerëz lakurik që kalon konsumon pornografi pa fund miliarda miliarda euro çdo vit. Fare dhe të kaloj poshtë drejtareve tona aty. Pa diskutim ka. Ai nuk është një lajm për interesin publik. Jo, kush tha që është lajm? E, është veshur dikur e Tirana. Ai përdoret si lajm, dikur është ish marrë gjithë këto se hajde se ky është sot është kryeministri e dita, por atëherë si ishte fare. Por nuk ka rëndësi, është përdorur politikisht. Po tha jo, nuk edhe jo. Pra nuk po flasim çfarë përbën interes, sidomos për shoqërinë shqiptare dhe unë do të dal te një moment tjetër që dua edhe përgjigjen tënde këtu. Patjetër. Poshtë të gjithë mediat sociale, në mediat sociale kjo, shkruajnë shqiptarët dhe shkruajnë në një mënyrë banale, banditeske. Nuk është se nuk përplasen dhe të uajt. Ja, pra kush është interesi. Një minutë. Shoqëria. Mor zval, ore, një shoqërie, gjysë me kalbur jemi ne. Po, pra po. E duhet të themi hapur, se ne jemi këstarë. Po. Ky është niveli shoqërisë tam. Pra duhet të kuptojmë fare mirë çfarë niveli shoqërie jemi. Sepse flasim... Lajmi nuk është tradhëtia. Lajmi është sjellja harbute e x njerëzve ndaj një gruaje të kapur në flagrancë. Mënyra e nëse këtë kjo ngjarje do ishte konsumuar në Shtetet e Bashkuara, këto njerëzit do ishin arrestuar. Pse një njeri kur vjet dyqanin për bërka lajmë dhe ne transmetojmë që u arrestua hajduti, ndërsa këta njerëzit që të gjithë bashkë me video në dorë, duke linçuar publikisht një grua, duke edhe dhunuar, këto nuk përbëka lajmë sepse lukunia e njerëzve që komentojnë poshton, mirë ja bëri kuçkës sepse meritonte, se burri kishe shkuar të punonte dhe kjo ja dritë të këshpia. Të gjitha bashkë këto përbëjnë jo lajmë,
Por po bën historinë edhe pse ne jemi duke diskutuar sonë. Merë shumë shoqërinë civile tani po jo gjithmonë. Jo, jo. Ju s'po kuptoni ndryshimin midis ngjarjes. Ngjarja ka dy elemente, ka dy pjesë. Pjesa e parë është tradhtia, që nuk është lajm. Pjesa e dytë është si u sollën njerëzit ndaj kësaj gruas në tradhti. Jo, po. Kjo është lajm, shiko. Po mirë mua, si ti çdo të sa ngjarje ndodhin në Shqipëri ditën të tilla, ti duhet të kesh në çdo mjet një televizion, sepse s'ke. Në s'ke video më vlla, kjo bën lajm se ti ishte me materialin. Po s'është shumë në çdo familje shqiptare. Po njëri zakon si prej rrotjet në private. Në çdo familje. Ti e merr kesh katrurat femër. Nuk lejohet me kod etike në gjithë botë. Tani ti po na mëson tani. Po çfarë po them unë po jo? Po po na mëson. Do të kuptosh çfarë po them? S'do s'di ta thuash ti o zotri. Jo, s'di ta kuptosh ti. Ju keni humbur konceptin e lajmit, po valla. Kush ka konceptin? Humër. Ora të thash të shpjegova, lajmi ishte kur kryetari i bashkisë Shukriu do në shkëmbim të vendit punës për kërkoi asaj të bënte seks. Ky ishin ne. Jo të marrësh ti qytetarin, o zotri. Jo të marrësh ti qytetarin anonim, dhe ta bërt copa copa. Po ta kishin vrarë këtë gruan, do e kishin bërë lajm. Të lidh ty, të lidh ty, të ndalon ty. Të thekur aty me lajmin. Bota që ka edhe një herë. Ka shtet. Lajmi është mënyra si ta vdekurtin ta me gruan. Po. Po se kupton më ti? Po po se kuptoj, po budalli që thotë. Po se kupton pra? Po si lajmi është budalli. Po ta kishin vrarë. Ti po do budallëk tani. Po po ta kishin vrarë gruan, do kishin bërë lajmin. Po do budallëk më tani. Jo, jo. Ore zotri nuk mund të marrësh një person që është në punë vet anonim dhe ta marrësh ta bërë copa copa ti. E kishte marrë sot njëri televizion. Dëgjoj zotri, se s'te emra si ai. Po jo, pra jo. Emrat që del thet emrat mbi emrat ai. Tani e kishte marrë televizion dhe bënte copa copa. Dhe ajo tregonte sot probleme intime prap. Të gjërat vetat, sepse dhe ajt dinte. Po sepse, kjo është media terroriste. Sepse kjo media bërë të bëjtë vetëm Shqipërisht kjo. Vetëm Shqipërisht kjo. Sepse media vazhdojnë quen vepër penale të rastin. Unë s'po them të rastin. Ohu. Ohu, ohu, sepse... Mirë, mirë, bëj ato NGO të shoqërinë civile dhe bëj kodra pas bregut. Mirë, dakord. Atëre. Gabimisht... Zonja psikologe tani, mirë, mirë, dakord. Keni vënë këtë, domethënë fenomeni prapë në shoqëri, kjo është shkrimet poshtë të njerëzve, një vulgaritet e gjitha. Mos vallë ne jemi në shoqëri e tillë, se ju jeni psikologë tani. Mos vallë kështu jemi me kaq dhe kaq mos i kemi. Gjua e përdorur, kjo është e vërtetë që është një gjuhë shumë vulgare dhe mënyra se si janë përcjellë mesazhet e tregon fare mirë edhe nivelin kulturor që ne kemi si shoqëri. Edhe mënyrën se si i trajtojmë fenomene të tilla. Mos harrojmë që ne nuk jemi rritur të gjithë në qytetet më të zhvilluara. Mos harrojmë që nuk është Tirana qendër në të gjithë Shqipërinë, por ky mjedis kulturor ekziston në të gjitha këto qytete që ne mendojmë që po i ndryshojmë, mendojmë që po i zhvillojmë, por nuk kemi ndryshuar atë që është kryesorja, edukimin qytetar. Ne këtë pjesë e kemi harruar si shoqëri. Ne mendojmë që nëse rregullojmë disa trotuare, nëse lyejmë ca fasada, mendojmë që e kemi edukuar atë rreth shoqëror. Kjo nuk është e vërtetë. Emancipimi nuk vjen vetëm me shtrim rrugësh edhe me lyerje fasadash. Emancipimi vjen me edukim. Pra me format e edukimit që të kuptohet edhe ndryshimi në mentalitetin shoqëror. Ne këtë pjesë e kemi të vështirë. Prandaj gjejmë edhe ato komente, më fal, të rëndomta të grupmoshave të ndryshme dhe po të shikosh aty zakonisht komentojnë nga, po them, mos them vetëm pjesa që janë mbi 40, por aty ke edhe të rinj që kanë dhe përdorin po të njëjtën shprehje, të njëjtën gjuhë. Dhe kjo e tregon fare mirë çfarë niveli kulturor dhe ku jemi ne si shoqëri. Prandaj jemi dhe diskutojmë këtu sot për fenomen të tillë dhe mënyrën se si media ka një qasje të tillë kundrejt tyre fenomeneve. Për aq kohë sa në shoqërinë tonë nëpër media do të vazhdojnë të transmetohen filma pa fund, seriale pa fund, që ne i kemi të vendeve të ndryshme. Po, pa tjetër, pra, pa tjetër që do t'i kemi dhe do t'a dëgjojmë këtë formë gjuhe të përdorur. Pra, asnjëri nga ne nuk mund të pretendoj, thash edhe njerë, që ne jemi zhvilluar si shoqëri. Jo, ne vërtet pretendojmë që po zhvillohemi si shoqëri, por ne jemi ende në fazat fillestare të tonat. Ne mendojmë që tranzicioni kaloi. Jo, kjo tregon fare mirë çfarë arsimimi i kemi dhënë ne, çfarë edukimi qytetar kemi bërë ne. Përderisa ne vazhdojmë dhe trajtojmë fenomenin e dhunës në këtë forum kundrejt një gjinie, një seksi të caktuar, për aq kohë sa shoqëria civile flet për barazi gjinore, unë do të thosha që thjesht janë marrë lekët për ato projekte dhe nuk është bërë puna ashtu siç duhet, që ne mos të kemi këtë lloj politika disa gramë shanta në duar thua ti. Patjetër. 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 Patj
shkojnë për seminare se jamin, të pafundme dhe... Dhe se reagojnë kur ka raste... Parat male... Ka strategji për... Dhe nuk reagojnë kur ka raste... Një për tyre e thira mësot dhe nuk më erdi. Nuk më vita, nuk që mund. Duhet vazhdoj pak të qështjene... Jap një test live. Po fa tjetër. Gjatë kohë që po komentoj e ti, po dhe një foto të kryeministrit Rama, në faqen në Facebook të NAS, edhe vura... Nëse do të telefonon, do të telefonon dhe Rama, çfarë do t'i kërkonit? Sepse nuk doja ta t'i provokoja me atë gjarin që po diskutojmë. Dhe janë në gati 30 minuta, 20 minuta, janë gati 70 komente, të naruaj pip, të thuj pip, të sjedhë gruan pip, do me dhe në sharje, fyrje, ka dhe njerës normalit t'i qëndroj dhe ti këti fozën politik, por aroganca e të sharjeve në rjetet sociale. Pra pyetja është, do me dhe në si hijena, pyetja shumë e thjeshtë, nëse se do t'ju telefonoj kryeministri, që do t'i kërkonit? Në konceptin të rris paga, të rris pensionet, fusë Shqiprinë B, diçka pozitiviste, ose t'i apë të rreqen, ose t'i... Shikoj, mund t'u vini atje dhe t'a shikoni tani, është sharje, fyërje, se për te tifozërisën edhe në politikë, jemi tifozës e të rasti konkret. Por, komendet që bëhen, mënyra se si reagohet, është vrastare thuaj se kriminali. Që të politika mund të justifikosh dhe ridiku, të këpjesa që kanë të drejt të shpërthej, nëse janë të varfër, kanë halë. Por të fyësh, të shash dhe të shkosh dherë të fëmija në mënyrën më banale, qoftë ndaj kryeministrit, qoftë ndaj kujto tjetër, kjo pasta është për te logjikës normale. Unë them që ajo logjika e tënde që jemi në lumë, është niveli që ndoshta nuk dua të artikuloj publikisht. Është avëndshëm. Jamin, mund të shikoni sa po të testi live. Duhet vazhdoj në këtë pikërisht në të linjë, sepse unë jam i mendimit që populli është populli, elita është elita, dhe unë mendoj që elita jonë është me para mbetur se populli jonë, krasimisht. Ti shiko, ke dy vjerin me vjerin, po i quajmë, sepse nuk e audim emri dhe nuk ka rëndësirë me tyre. Vjerin me vjerin që jetojnë në një fshat Librazhdit. Shikoni se me qëfar informohen ata nga mjezë dherim darkë, qëfar shikojnë, qëfar ndëgjojnë nga mjezë dherim darkë. Ndëgjojnë parlamentin, në gjëmë politikanët, të cilët shahen shumicën e kohës. Një nga problemi që në kemi në media është që zhvillohen seansa në kuvënd, duhet i apim apo jo në transmetim drejt për drejt. Zihen, duhet i apim apo s'duhet i apim. Shikojnë televizionet në debatet televizive që bëhen, ku zihen dhe shahen dhe fyhen. Shahen dhe në mënyrë më vulgare, pra elita jonë shahen në mënyrë vulgare, mund të kapen dhe fizikisht. Shikojnë se çfarë shkruhet në media. Në fund të ditës, ka më shumë përgjegjësi elita jonë për këtë lloj gjuhë dhe për këtë lloj reagimi, se sa kanë njerëzit e thjeshtë. Njerëzit e thjeshtë imitojnë, njerëzit ndjekin elitat. Po të shikosh gjithë informacionin që shpërndahet një ditë në Shqipëri, është vulgar, është banal. Po të shikosh elitat tona nuk prodhojnë art, nuk prodhojnë kulturë, nuk prodhojnë shkencë jo, nuk prodhojnë asnjë gjë fare dhe ti ke këta njerëz të thjeshtë të cilët kanë vetëm jargëtim, vetëm televizorin. Ata mbasi mbarojnë çdo hall që kanë të ditës në dark ulen para televizorit ose lexojnë tani përmes celularit mediat dhe çfarë ndëgjojnë dhe çfarë shikojnë ata? Po të analizosh se çfarë ju ofrohet njerëzve sot përmes mediave dhe mediave shpeshherë janë përcjellësi sepse burimi janë politikanët dhe të tjerët, është skandaloze. Është një shoqëri e cila është në presion të vazhdueshëm të vulgaritetit, banalitetit, të dhunës. Ne kemi politikanë që kërcënojnë njërin do ta vrasi tjetrin dhe ne po ofendohemi që një vjerë me vjerën jemi prekur ndjeshmërinë tonë se vjerë me vjerën në një moment të caktuar të moralit të tyre, të mentalitetit të tyre, të patriarkalizmit të tyre, ndjen që u zhbën një padrejtësi e madhe dhe akmerren në mënyrë banale dhe primitive, por ne kemi politikanët të cilët përbetohen që do akmerren në mënyrë banale dhe primitive. Ne kemi politikanët që i shajnë gratë, fëmijët, të afërmit të çdo politikani tjetër. Prandaj, ky lloj ngjarje nuk është ngjarje, ne do ta lëmë këtë ngjarje, do të vim këtë ngjarje jon këtu, si flasim ne, si sillemi ne dhe sa respektojmë ne dinjitetin njëri tjetrit, sepse nëse nuk respektojmë dinjitetin njëri tjetrit, elita jon nuk flet, nuk respekton, mos presim dot tek njerëzit të cilët për formimin e tyre kulturor, për gjendjen e tyre ekonomike, për izolimin në të cilin ndodhen, të reflekton një shembull tjetër. Ne jemi fajtorët kryesor, por ne kërkojmë standardin më të lartë nga njerëzit më të varfër dhe më të pashkolluar dhe më të izoluar të shoqërisë shqiptare. Shikoni vulgaritetin e përditshëm nëpër mediat tona. Tani të dalim në një moment që mendoj që është po kaq i rëndësishëm sa të diskutuam. Jo vënja në media është këtyre një problem të mërësishë serios. Biznesmen të ankojnë që u vendosë në gjomba që nga mendet në datë dhejt e portale, anonime, të kryuara vetëm për këtë punë. Zoti Selamini, Zoti Gikia, dua mendimin e partë tuajnë. Dhe me thëmë, unë di një rast që nuk do të atheme emërin, sigurisht, por nuk kanë si, shumë kush e kuptonë se përshështë. Vendosë të gjomba në mënyrë të prerë dhe të qartë për një super gjombe tilë, sa njeri për biznesmenve në Shqipëri, u detyrua të blinde televizion. Mentor. Bleu televizion. Si,
S'po dëgjon ti? Jo, jo. Po dëgjon ti gjoba që ç'a bëri me televizionin? Bleu televizion, një biznesmen shqiptar. U shfutuar gjoba. Gjoba ishte aq e madhe, sa ai nuk e dha, po bleu televizion. Bleu televizion, bleu televizion, dhe e ka tani televizion. Për ta kërcënuar gjë vënë, si tani do të bie edhe unë ty. Jo. Bleu televizion dhe ka televizionin, por nuk e gjobit me njerëj. Pra, kemi arritur në këtë pikë. Media ka arritur në këtë pikë. Pyesja sot një kolegun tim, që punonte me emisione investigative, duke ecur kështu, dhe nga që kisha emisione dhe i thash, ore, pse ndodh kjo gjë? Dhe ai filloi të më shpjegonte gjëra që janë shumë të vërteta dhe të thjeshta, të vërteta thjeshta, si amin. Më shpjegonte për shembull që, ore, pagesat e një super televizioni të madh kanë arritur thoshte për shembull në kaq milja, kaq qindra mijëra euro në muaj. Tani reklamat janë ngushtuar shumë. Ku ti je kish këtë? Atëherë ç'bën? Gjobën. Pam, koburën edhe gjobën. Pra, ka mbritur puna deri këtu. Nuk ka qenë kur kështu. Shumë ne ka ndodhur ndom të bëjmë kompromise me politikën. Vinim nga njëta derë, dikur, mentor, vite më parë. Vinim nga, do me thënë, ishim në simbioz me politikën, bërim gabimet. Të si atë sot, po t'i kujtojmë 30 vjetë më parë, në avjen turë, për këpëton. Po edhe aqë ishin edhe diturit tona, këpëton, bashketonim. Por gjarjet e tila, si këto që kemi sot, janë të lemerishme. A ju duha dhe si kolegë të pari? Po mendoj që është një lloj regresi i psuar në mënyrë uniforme nga politika, shoqëria dhe media si pjesë integrale e këtij mjedisi. Kjo është prodhuar në mënyrë sistematike si pasoj e nevojës së medias për para, për të mbijetuar, e rënjës të ardhurave nga aktivitete legale promocioni, sepse fundit, ka që Shqipëria, një vënd që të kurët çdo vit me rreth 50.000 banorë. Me të rinjë që ikin, bie konsumi, shtohen të mëshuarit, të cilët duan më shumë ilaçe se bukë, dhe ky vend po shkon drejt të kurrjes edhe njerëzore, edhe ekonomike. Dhe numri medjave rritet. Dhe do të para? Do të para për të ushqyer. Dhe gradualisht, çfarë ndodhi? Media filloi dhe nga formë pushteti, filloi të bjerë në duar si përmarsësh, të cilët nuk kishin afeksionin e një gazetari për median, por e trajtonin atë si një ndërmarje ekonomike e cila në fund duhet të rezultojë me bilanc pozitiv. Nëse nuk del me bilanc pozitiv, i vjet Chelsea. Në këtë kuadër, media u mor dhe po përdoret si mjet për të shantazhuar ai që e ka një sipërmarrës, për të shantazhuar pushtetin për llogari të bizneseve ose për t'u servilosur për të përfituar në mënyrë të padrejtë. Që këtu, kjo nuk është për media. Sepse redaksit e lajmeve do urdhërohen të lustrojnë lajmet dhe t'i bëjnë të bukura kura i ka interesa me pushtetin dhe të ashpërsojnë gjuhën dhe të bëhen agresiv dhe të kërkojnë fakte edhe kur nuk ka, në momentin kur ky nuk është në marrëdhënie të paqëta interesi me pushtetin. Është shumë e qartë, mjafton të ndjekësh edicionin e lajmeve, siç tha Elvi pak më parë, dhe kupton se ku i kanë, ku i pikon çatia atyre që kanë media. Ka raste të tjera kur media në përpjekje për të sponsorizuar programet e tyre, shantazhon si përmaljet. I gjen një kleçk, nuk e publikon, por i thot do paguash në mënyrë që unë të heshtë. Kishim rastin inceneratorve, që është një rast flagrant, unë mendoj që ekspozimi i aferës inceneratorve pati dimensione shumë të mëdha. Ishte dimensioni i korruptimit të zyrtarëve të lartë, edhe pse ende nuk ka vendime gjykate. Ishte dimensioni i korruptimit të medias, që s'kishte dalë asnjëherë në sipërfaqe. Dhe kjo bëri që të goditet një nga shtyllat e shoqërisë, që për hirtë vërtetës ishte më e besushme. Media. Dhe qëfar kështë ndodhur? Media kështë marrë para për të heshtur. Sepse incineratorët, si për marrë, si biznesë, nuk kanë qëfar reklamojnë. Në televizion paguajnë kompanitë të telefonit që thotë oferta e re. Me thonë ishte blerë heshtja, thotë.
Ishte bler heshtja, sepse kshu kishte dash ta blinde një kolegu im gazetar. Unë po. Bler heshtje. Jo vetëm kishin bler heshtje në inceneratorët i dashur mentor, por disa televizione bënin kronikë ana jepnin lajme sa të mirë ishin inceneratorët, se kishin kaluar masën fare, kaluan në ekstrem. Theshin sa të lumtur jetojmë ne midis inceneratorëve. Harrove Top Channel, News 24, Report TV, etj. Ore, di që i thua më bukur gjërat pa përmendur emrat, o zotri. Se tani ti ishte një herë tani drejt. Ka dhe... Shikot, atëre pa emra. Qobat, ty i dashur zotir Akipi, ti ka thënë ambasada e SBA. U shpalli non grata një pronar medjash, të cilin ne e kishim denoncuar, fa qopa. Dhe ka thënë ambasada Amerikanë. Kemi folur tani një për të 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 Tani për të thënë gjobat, të të themi një rast konkret. Një gazetar që para pa kosh, një gazetar investigativ, i besoj njeh, por s'poja them emrin, para pa kosh është kapur me arme me drogë dhe është i lirë në shtëpi. Por që gazetar nga këta që shkruan të edhe përdoreshe për gjoba, përdoreshe nga këto, nga një televizion i madhë. Si, tani për... e mori e bleu, e do të them unë tani, e bleu a i personi që e përdorte si kamikaz, kundër kryebashkiaku Tiranës, tani e ka marrë kryebashkiaku i Tiranës i ka hapur ca portale aty dhe e përdor si qen kundër atij tjetrit. Okej. Që e përdorte ai parë, se ta gjobaxhinte i ble i blen e ke parasysh se janë si punë paguan. Se jam mini. Okej, okej. Unë duhet t'i jap disa fakte, do të them diçka për një model. Dhe Erioni i shkret do blera një tani se tregu. Po jo, më nuk e kam të Erioni, unë Erioni atë punë ka, unë kam të gjobaxhin. Blera ai tani, Erioni. Tani se shiko, kur vej gjobi madhi, ylli, ka një detaj, kur vej gjobi madhi, kur vej në televizion, që akuzon ambasada, kur i përdorin parat e mbledhjes së gjobave, si që tha mentori, se s'kan për të paguar rogat në fund të muajt, edhe ata poshtë, të nxjerrin ndonjë lekë, se kur shikojnë shtiqet që u bë kërka me gjoba, e hap portale anonime, sepse në rrasë se ka një fenomen, është da i hapjes portaleve anonime rjetet sociale, që janë të pare që stuara. Dhe ti qa thua për të në dyrë. Ja po them disa fakte. Se gjithë në mëngjes për të fituar dalim ore, se për familjen do të jetë apo. Po jo për të vënë gjoba. Ky është një akt shumë Ha? Si e fiton, mënyrë ndërë, po pra, po pra. Para se zinë kjo, po them disa fakte mbi tregun e medjave në Shqipëri. Afërsisht, në një vit të zakonshëm, gjithë buxheti i reklamave në Shqipëri është diku midis 35-40 milion euro. Çdo gjë. Gjithë buxheti si ato që janë postera në rrugë, në media, në internet, reklama në radio, kudo, në makina. 45 milion po e quajmë maksimum. Jo, jo, 35-40 milion në vit, afërsisht. 35 minus, varion. Dhe supozohet që ky do jetë burimi kryesor i financimit të gjitha medjave. Tani, ky 35-40 milion është një pjesë shumë e vogël e gjithë të ardhurave të cilat qarkullojnë mediat shqiptare në Shqipëri. Mund të jetë, nuk e di, mund të jetë një e dyta, një e treta, një e katërta, nuk jam i sigurt se asnjë nuk e bilancet sakta, por e vërteta është që të gjitha mediat shqiptare harxhojnë më shumë para se sa ky treg. E para. Në Shqipëri ka një dukuri të jashtëzakonshme të përhapjes së medjave në masë. Shqipëria ka numrin më të madh të medjave për popullsi. Për popullsi. Botë? Në botë. Shqipëria ka numër të besoj 100%. Je i sigurt për këtë punë? Jam i sigurt. Ne do të them një krasim tani unë. Shqipëria ka numrin më të madh të mediave për prodhim, për njësi prodhimi. Si prodhimi? Ja ta them unë. Le të supozojmë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do kishin media informative, lajme 24 orëshe, sa çka Shqipëria në proporcion. Pra, popullsia e Shqipërisë është diku ke 2.8, ajo e Amerikës është diku ke 340 milion, GDP-ja e Amerikës është 23 trilion dollar, e Shqipërisë është diku ke 13-14 miliard dollar. Po që se do të abonim proporcionale, atëre, Amerika duhet kishte 1200 CNN. Jo më ja. Po që të barazohet me numrin e medjave informative. Në çdo fshat CNN. 24/7, duhet kishte CNN. Ndërkohë që Amerika ka një ka vetëm 3 rrjete informative 24 orë lajmesh, që është Fox, CNN, çdo fshat. CNN dhe MSNBC-ja. Pra, çfarë CNN vetë? Nëse do merrni modelin e Shqipërisë, ta në mënyrë proporcionale ta zbatonin Amerikë me këto ritme, sa media ka për popullsi, sa media ka për prodhim për gjysmë, do të kishte 1200 CNN me llogaritë për afër. E kupton se ku jemi ne sot? Tani këta 1200 CNN ton në mënyrë proporcionale, me çfarë ushqehen? Ushqehen si pjesë e një modeli të ushqimit në Shqipëri. I gjithë sistemi ekonomik edhe përtej kësaj që kemi në Shqipëri është sistem tipik grabitqar. I cili vetëm mbas pres. Prodhon qytetari thjesht i varfër ai paguan taksat. Një pastruse në një institucion shtetëror ose në një ndërmarrje paguan taksat ose një i varfër një punëtor. Tani, këto taksa, një pjesë të këtyre e rëmbejnë me korupcion zyrtarët publik. Një pjesë tjetër të këtyre të parave që vinë e rëmbejnë përmes korupcionit dhe favoreve biznese, të cilat marrin koncesione, i rrjepin qytetarët, edhe përmes monopoleve duke afruar çmime të larta dhe cilësi të dobët. Tani,
Ky varfëri shërben edhe si konsumator për koncesionarët dhe për monopolistët, shërben edhe si prodhues i taksave të cilat i merr qeveritari korruptuar dhe me, dhe biznesi klientelist. Tani media thot, si do ushqehet media? Atëherë media thot do të marrë një cop, si qeveritarit korruptuar, ashtu dhe biznesi monopolist i marrë një cop nga aparati ata po ja marrin qytetarit. Dhe ajo futet merr dhe ajo një cop. Dhe thot më takon thot ajo. Dhe takon, dhe kjo është sepse ai ka marrë kështu në këtë mënyrë, dhe ajo është përdorur. Pra ne kemi një sistem i cili ushqehet në grabitje në njëri tjetrin. Një pjesë japin pra, tani tani ke vënë. Qeveritarët grabin. Një pjesë japin goxha. Ka pjesë japin, ha. Ka dhe japin kështu në natyrë. Pra sistemi. Po, sistemi është i qeveritarët grabisin paratë e taksa paguese, bizneset grabisin paratë e taksa paguese, por edhe paratë e qytetarëve përmes monopoleve, sepse inserenatorët për shembull kanë monopol, nuk kanë nevojë të bëjnë reklam. Dos do ti, atje do ta çosh me. Dhe pastaj dhe media bëhet pjesë e këtij cikli. Media bëhet pjesë e këtij cikli dhe grabit. Pastaj kur ky biznes bëhet biznes fitim për urs, atëherë shtohen portale të tjera. Pastaj dalin ca kriminal, të cilët ju vënë gjoba, edhe mediave kriminalët i vënë gjoba edhe biznesmenëve, edhe ta grabisin. Pra kemi një sistem grabitçar i cili fillon dhe grabit çfarë grabit? Ato pak pasuri që prodhohet me punën dhe djersën e njerëzve të thjeshtë. Po të shikosh strukturën ekonomike të Shqipërisë, se thellësisht strukturë ekonomike grabitçare. Nuk prodhohet, nuk ka inovacion, nuk ka krijim, nuk ka vlerë të shtuar. Ka tregti dhe konsumim të burimeve publike, që janë ose taksat, burimet financiare ose burimet natyrore. Deti, mineralet, pyjet, lumenj, grabiten dhe grabiten taksat publike. Dhe gjithë ky sistem është një sistem grabitçar. Kështu që ne po kapemi tek media, dhe sa më madhe media, thua, pjesë e një sistemi grabitçar. Aq më pa rrezikuar është. Dhe që kërkon copë të madhe, ha? Patjetër. E ke vënë mërtir? Kërkon copë të madhe, sa më madhe. Le pastaj kur harxojnë dhe vetë këta pronarët se jamin, harxojnë dhe vetë këta shumë. Merrish më madh pastaj se janë pagat plus harxhet e familjes. Që vjen shumë, e kupton? Unë nuk kuptoj. Pra kemi një sistem thellësisht të ndërtuar për të grabitur, për të vënë gjobra. Pra nëse në momentin e po themi që këta pronarët e mediave janë fajtor, mund t'i quajmë fajtor, në fakt ata janë pjesë e një sistemi i cili funksionon në çdo hall si sistem grabitçar. Në çdo hall funksionon në rrugë. Shiko, absolutisht sistem grabitçar. Shikoni strukturën ekonomike. Po të shikosh për shembull 100 kompani me tarë më të mëdha në Shqipëri, 100 kompani. Ëh. Të paktën para 3 vjetësh nuk e di si është sot, por nuk besoj kanë ndryshuar shumë. Nga 100 kompani, vetëm 8 kompani janë kompani prodhuese. Dhe ndërkohë, 60 kompani tregtare, koncesione, shërbimesh, ndërtimi, prit. Dhe 60% e tyre varen ose nga para publike ose nga privilegje publike siç janë le ndërtimi, koncesione, le karburanti, le minerare etj. Pra nuk jetojnë dot pa shtetin. Duhet të themi që media është në funksion të politikës. Absolut, media është një hall e përshtatshme në pjesë e këtij sistemi grabitçar, pjesë e këtij sistemi grabitçar. Media ka një rol të rëndësishëm që i shërben politikës. Çfarë bën pasaj? Media shërben politikës. Kur politika grabit taksa paguesin qytetarin, media nuk flet, sepse ajo do grabisë pjesën e saj. Sepse intereson. Që të mos flasë, duhet ta mbulojë atë pjesë, duke e ditur që është palme të. Ktu i dhe NGO-t pasaj që marrin para për të luftuar korrupsionin. NGO-t janë. Pa ato të pakën mbajnë paratë të taksa paguesve të huaj, dhe ato jetojnë për këtë gjë dhe kemi një, pra kemi një shoqëri e cila përgjithsisht është vërtet ka një model parazitar dhe grabitçar, jo një model të prodhimit dhe të krijimit. Shoqëritë e sipërpara kur konkurenca çon në përmirësimin teknologjik dhe në vlerën e shtuar. Kurse ne nuk prodhojmë, nuk ecim përpara. Ne parazitojmë dhe grabitçar. Është tamam si një grabitçar që rrit zëpusin dhe po i kaloj gjau atje, e grabit dhe mbaron. Domthonë, e gjitha kjo është se çapon kjo shkatron edhe tregun e medjave. Domthonë, duke qenë se një pjesë e mirë, jo një pjesë, pjesa më e madhe e medjave jeton në këtë mënyrë, ti e ke të pamundur që ti të jetosh me punë të ndershme, domthonë sepse ti ku do i gjesh paratë për të fituar tamam. Dhe kjo është njësoj si çështja e pastrimit parave. Kur ti fut paratë pjesët në treg, ti shkatron biznese të cilat bëjnë biznes të ndershëm, domethënë. Sepse paraja pjesët konkuron shkatron tregun, shkatron tregun. Dhe kjo do thotë që në përgjithësi tregu i media në Shqipëri është informal. Është informal. Ne dim, gjithë thonë që çdo media përgjithësi del me humbje. Kush e ngre zërin? Ore, pse nuk shihen financa, pse nuk bëhet transparencë me gjitha. E para dyta, pse nuk bëhet një ligj i cili e shmang pikërisht përdorimin e medias si instrument në duart e dikujt për ta përdorur si
armë apo për të goditur ku diun qoftë rivalet apo qoftë për të vendosur gjë. Por domethënë këtu është e gjithë sistemi është një tër dhe vepron si qenie unike, po sigurisht. Sistemi gabitjar. Pra ka një është sistem i cili përdor informalitetin si të vetmin mënyrë për të funksionuar dhe kjo është vendos komplet formalitetin, pra domethënë biznesin formal, është si puna e qeverisë, shteti i kapur është mang, pra shteti realisht nuk ekziston, nuk është ministri ai që ka është aty në zyrë, është ai i cili bën pazarin dhe ai ku diun ai që bën ato sekseri, domethënë. Sekseri. Dhe ky lloj sekserizimi i shoqërisë është në çdo sektor. Ky sistem sekserizimi. Në ajo që në media, në sistem gabitçar pasaj është ndërmjetësi, ai që kap gjahun dhe të tjerë. Për shembull, nuk është çudi që pothuajse të gjitha mediat e mëdha në Shqipëri kanë nga mbrapa ndërtues. Është një nga sistemet më informale, aty përzihet paraja korrupsionit. Dhe pastaj dalim paraja. Se përdoret kjo gjuha dhunës që e përmendin nitari më parë, domethënë shpesh apo të shohësh edhe portale dhe ta servirin lajmin në mënyrë atill që të rreqin turmat që të shajnë dhe të ofendojnë. Kjo është mënyrë gjobvëni. Domethënë, nëse ti thua një mendim, ke një mendim tënd, mirë keq ashtu e ke ti. Dhe një media ta servir ty mendimin në atë mënyrë që ai të provokojë turmat që të shajnë, kjo përdoret për të sulmuar, për të mbyllur gojën, për të sepse e gjithë kjo pasaj duhet të kontrollohet, pra të mbahet në kontroll. Ky sistem që të mbietoj, duhet të kontrolloj fjalën, duhet të kontrolloj fjalën e lirë. Fundo do të ndërrinë. Fundi fare është po çikon për shembull se ka 20 ish kemi folur tek media, vetëm sekond. Janë profilet anonime, të cilat gjithashtu vënë gjoba. Në rrjetet sociale ka profile anonime që vënë gjoba, sulmojnë. Pra ky model pasaj vjen edhe tek qytetari. Befas në media futet në këtë sistem gabitçar futet edhe qytetari, i cili hap një profil falso dhe fillon të shan dhe vë gjoba. Dhe po qëse krijon ndjekës 10.000, 20.000, 30.000, pasaj vë gjoba tamam. Kështu që edhe qytetari bëhet media gabitçare për gjoba. Ne kemi një sistem që gjoba që bëjnë meme të organizuar, domthonë për qëllim të njëjtë apo të tjetrit, për hesapet lloj ose ke politikanë cilët i përdorin portalet për sulmuar rivalin e tij. Jepaj kaq lega ti, thotë mi bjerë që ka ti, ma masakro dhe aje ja futë shpifa ty. Dhe kjo ju li, e disha përke, e bën një halet madhe këtë vënd, dhe këtu pastaj këtu gjithandaj kundërbon era dhe këtu domethënë s'di ku trish domethënë sepse s'ke ku e thua ti domethënë fjalë edhe kur e thua të mbyt zhurma e ku di unë të vretë kjo lloj sistemi. Fundo ka disa detaje në lidhje me atë që tha dhe Sejamini që pas televizioneve funksionojnë ndërtues. Në fakt pas televizioneve janë ndërtues të vërtet. Pra, po të shikojmë pronarët kryesisht të medjave, janë ndërtues të vërtet. Ndërtues. Tani ti ke probleme, emrat, por këndë njerës që ndërtojnë palate, unë mund t'ju them, rastin e Irfan Hysembeliut, po leda një kini me 3-4 leje ndërtimi, po ti marrë me ratë, pra, mirë nuk krasë me. Po i thamë të... Ka 4 leje ndërtimi në 2 viteve fundit dhëna nga Bashkia e Tiranës. A mund t'a sulmoj kë njeri e Rion Velia? Po e kësh misioni me të... tani ti nuk do flasim për fenomenet tani të rejtë. Më falë. Dakor, një ndërtues tjetër pronar medias ka ndërton 8 kate paleje. Pasi ndërton 8 kate paleje, mund të sulmoj ndonjë që shkon një televizion tjetër. Ore, një program të dituar gjatë më bukur pa përmendur emra zotëri. Për këtë fenomen do flasim tani. Shën si ka? Shiko. Pronar, më thuaj, pse një pronar medias? Shiko, do ta jap me detaj. Ja më i tha ky, zotëria që kam krahu un pa emra, pa gjë dhe po mirë, ai ka, ai është meritat se Amini nuk është elmi fondo. Nuk kur përgajmë të tjetë, tani të gjojnë një detaj tjetër. Po, të gjojnë, se unë nuk e me përlem. Tani do të themi një detaj tjetër. Pronar me ideas që shkojnë dhe marin tender. Mi afton të monitorosh ca nga televizionet kryesore, nuk do t'i them emra, tani nuk të them emra se të mërzitesh. Nuk do atë të mërzis. Shkojnë dhe ti shikon se si një televizion sulmon filan institucion, apo ypsilon institucion, dhe ti thua, në këtë institucion ka korupcion, ku di unë drejtorie përgjithshme rrugëve, fondi shqiptar i zhvillimit, janë këto që kanë atë peshë në luanit buxhetit. Dhe ti mendon tani këtu po bëhet nami atje. Ose ka para të madhe. Dhe ti thua, pse ka hyrë ylli apo Elvi po e sulmon këtë? Dhe çfarë ndodh atje? Pas X firme, pas një firme caktuar, e cila ka dalë dyta apo e treta në renditje apo është skualifikuar, qëndron një pronar televizioni apo interesat e tij. Shkojmë tek një institucion siç e thash më përpara, tatimet. Apo financat si sulmojnë, shikojnë në mënyrë sporadike si sulmojnë televizionet. Po janë të gjitha bashkë si sulmojnë. Se nuk meren me tatimet apo me qytetarët që ju blokojnë logaritë bankare. Por ndërkohë, zotë fundoj që të fillojmë aty dhe të vazhdojmë tek IKEA. Për ta mbyllur, gjoba dhe shantazhe ka 24 orë në Shqipëri, gjoba dhe shantazhe nga pronarët medias,
tavulosi dhe ambasada amerikane, po të them dhe një detaj tjetër. Shumë pronat medias nuk marrin dot vizën ambasadës, se vetëm njërin ka shpallur në ngrata. Të tjerët janë në blacklist. Nuk shkojnë dot atje të marrin dot vizë. Pyeti një njerë me radhë, kush ka vizë amerikane, le ta sjell nesër ta tregoj. Kan filluar. Okej. Kan filluar të ndërtohen mekanizma me këto që themi deri tani, gati kriminal. Dhe media online të cilat përdoren nga krimi. Janë kriminale, shantazhi është krim. Po, po. Po media kriminale që përdoren. Gjoba është krim. Jo, media korrupsioni është krim. Edhe portale dhe media online që përdoren nga krimi, mentor. Se ti ke shërbyer shumë kohë si gazetar i kësaj kategorie ose nga oligarkë që konsulmojnë njerëz. Si mund merren masa në rastet e tilla duke patur parasysh që kemi të bëjmë me një sektor shumë delikat dhe çdo nismë mund të përdoret edhe për nuk është një fenomen vetëm shqiptar, kjo. Gjershmëria, mungesa e kontrollit, shturja tërësore e medias online, një fenomen i ri me cilin bota nuk ka qenë përballur, është sot një problem global, derisa detyroj rrjetet sociale të ndërmarrin sanksione edhe ndaj vetë presidentit në Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, unë po dëgjoja pak Elvin i cili përdorte shpesh fjalën, kjo media nuk e sulmon, kjo media nuk e godet, kjo media nuk i bie. Çfarë terminologjie përdoren nëse një media sot do publikojë një skandal, ne nuk do themi që X televizion apo X gazet denoncoi një skandal në ministrin X, por themi që filan televizion goditi ministren apo ministrin X, filan media goditi qeverinë, filan kam bërë media punve, nuk goditi, kam goditi edhe unë e kam bërë. Ja. Ja, unë e kam bërë me momente shumë të rëndësishme dhe të rrezikshme. Unaza për shembull ka qenë till apo gjëra të tjera, i kam bërë me emisionin, e kam bërë shumë herë dhe nuk është tan kështu. Mund të ketë raste jo. Jo, mund të ketë, apo nëse ka raste që unë e godas mërtirin. Edhe për ta gjobitur. Atëherë, dakor, pse përdoret terminologjia goditi, sulmoi, sepse edhe ka diçka vërtet unë. Nuk është thjesht çështje profesionalizmi. Pra, momentin që unë publikoj një skandal, kjo nuk shikohet si kryerje e detyrës së gazetarit. Shikohet si një sulm i qëllimshëm ndaj institucionit për të përfituar diçka. Edhe kjo. Nëse unë zbuloj një afer të një kompanie të madhe, dhe do ta publikoj, kjo nuk shikohet si denoncim i një afere të kompanisë X, por shikohet si një sulm ndaj kësaj kompanisë për ta shtrënguar të paguaj një gjop apo një rrëshfet, sepse media ka rrëshkitur. Dhe ky është një problem shumë i madh. Ka rrëshkitur në këtë drejtim. E kemi krijuar ne këtë situatë thotë. E kemi krijuar ne vetë dhe gjithë bashkë. Sigurisht. Sigurisht. Se jemi? Po shkoj të them që këto probleme këto probleme janë të lidhura me njëri tjetrin. Ne kapemi me një hall të këtij, por ne kemi një sistem të tërë. Në fund ditës, po ti përkthejmë të gjitha me një fjalë vetëm është, ne nuk kemi krijuar sistemin e tregut, e lirisë së tregut në Shqipëri të konkurrencës së ndershme, nuk kemi një shtet të së drejtës dhe nuk kemi një sistem politik demokratik. Kjo që kemi ne është një shartesë si nga demokracia, si nga ekonomia, si nga sistemi i drejtësisë, është një shartesë midis sistemit kapitalist, demokratik. Gjusë për gjusë, ne po e bëjmë dhe kapitalizmin, si kurse e bëjmë socializmin me metodën shqiptare dhe një mënyrë kreative shqiptare, ne dhe kapitalizmin po e kërojmë një mënyrë kreative shqiptare. Por një gjë është e vërtet, dukuria e medjave në numër, si që egziston Shqipëri, nuk egziston masë vënd tjetët botës. Dukuria e kapjes së ekonomis në Shqipëri është e rallë në vëndet tjera. Për shumë, ne sot flasim për ndërtimet që kanë birë në Tiranë, çmimet e cilave janë të jashtëzakonshme. Dhe kjo ja bën mua dhe askush, asnjë media dhe askush nuk thellohet pak. Çfarë ka pas kësaj? Dhe ne kemi bërë paqe me këtë lloj gjendje, sepse thash, është ai sistemi gabiçar ku të gjithë jetojnë nga pak, pra secili jetojmë me këtë. Pra është tamam si ai sistemi që quhet zinxhiri i ushqyerit. Të gjithë ushqyen si shoqënia duke marr pa nga tjetri. Unë lejoj tjetrin të bëj pa korrupsion, sepse unë ushqehem me korrupsion, marr një copë nga korrupsioni vet, ai merr një copë nga korrupsioni vet ose abuzimi vet, dhe kemi krijuar një sistem i cili është sistem parazitar, i cili nuk çon përpara. Dhe unë jam i bindur, nuk kam fakte në kuptimin shkencor, por jam i bindur që sikur të mos ishte emigracioni dhe paraja e pisët e trafiqeve që hyn në Shqipëri, gjendja ekonomike e Shqipërisë do ishte pak më ndryshe se çemi sot.
Por ne furnizohemi nga shumë keq. Por ne ekonomia shqiptare furnizohet akoma nga para të PIS-ut dhe nga para të që vin për emigracionin, sigurisht burime, të cilat nuk janë burime që i prodhojmë vend. Nuk janë burime të shëndosha, nuk janë burime të qëndrueshme, të cilat çojnë përpara ekonominë. Janë burime të përkohshme ose burime të paligjshme që nuk sjellin përparim. Sikur ne të mos i kishim të dy burime në një far kuptimi, ekonomia shqiptare do ishte më keq, por do ishte më mirë se ne të fillonim të shikonim mjetet e vërteta dhe mënyrat e vërteta të emancipimit shoqëror, po edhe të progresit ekonomik edhe teknologjik. Ne sot nuk kemi nevojë të krijojmë ekonomi të shëndetshme. Sot në qoftë se ti ke 2 lek, nuk ja vlen të investosh në një diçka ndërtimi, nuk ja vlen të investosh në teknologji të re, ik merr një leje ndërtimi, bëu ortak i fshehur me një person i cili merr me trafik droge dhe ti pasurohesh në moment. Ose ik merr një koncesion përmes korrupsionit, ti pasurohesh në moment. Nuk ke nevojë të krijosh, nuk ke nevojë të prodhosh. Dhe kjo strukturë ekonomike do na dër këtu ku jemi, sepse kjo është gjithashtu një zinxhir nga i cili ne s'po dalim dot kurrë. Dërtuam thot një koleg, më shkruan një koleg sistemin më të keq të socializmit. Dani për të me ngjyra shqiptare dhe kapitalizmi është një sistem sistemin më të shumtuar kapitalist. Duhet të them vetëm një gjë dhe mbarova. Të gjitha këto që janë në Shqipëri janë në vende të tjera, pa diskutim. Pra mos ne nuk duhet mendojmë sikur ne jemi jo, një zezë në botë. Po jo, jemi një zezë në Evropë. Jo, por ne kemi çuar çdo gjë në ekstrem. Median e kemi çuar, domethënë, të keqen e medias e kemi çuar në ekstrem. Të keqen e drogës e kemi çuar në ekstrem. Të keqen e shoqërisë civile kemi çuar në ekstrem. Çdo gjë kemi çuar në ekstrem dhe nuk e di se pse. Shiko, e gjithë kjo duhet të thënë buron nga lart, në thelb. Sigurisht. Do të thënë buron nga qeveria. Ajo që ne e quajmë kapje shtetit është pra kjo është pasojë pikërisht e kësaj. Do të thënë ky është një sistem i tërë i cili pra ajo që shpesh i themi oligarki, e cila ndoshta nuk është fjalë adekuate nga aspekti shkencor, por çfarë është? Pra është një person me një grup njerëz i cili ndan monopolizon gjithë paranë, monopolizon tregun. Dhe kur tregu monopolizohet, gjithë hierarkia rrjeta pastaj sistemi do prodhoi këto lloj xhepash ku njerëzit do hanë njëri tjetrin sepse do ushqehen në këtë vend. Edhe pra është ajo që ka një kolegu jonë e quan sistem neopatrimonial, do të thënë një sistem ku përveç institucioneve ka një realitet tjetër i padukshëm informal ku secili merr të mira dhe përfitime publike në bazë të forcës që ka. Dhe forca është forcë o për të rrahur, për të vrarë, që janë kriminalet, o për të shantazhuar nëpërmjet fjalës lirë, nëpërmjet mediave, ose nëpërmjet bizneseve që kam lek dhe blej këtë dua. Pra, kjo treshe, ky trinom para media, krimi organizuar dhe pushteti politik mbi gjitha që organizon gjithë këto, ka krijuar një sistem më vete paralel me sistemin shtetëror dhe kjo është rrezikshme, një shoqëri që shkon këtu ka shumë vështirë të dalë sepse institucionet janë jo funksionale, institucioni nuk bën punë, ti vendos këtë duash në ministri apo në drejtori apo ai nuk bën dot punë sepse rrjeti është ja tillë që nuk e lufton dot. Kjo do pasaj një prerë me shpatë, nuk e di do një i përgjithshëm, nuk ka në botë media që të jetë në mënyrë le të themi teorike totalisht e pavarur. Murdoku është sot perandori i gjysmës së medjave të botës. Megjithatë, nuk kam edhe pashë po të pavarur ka, sa i nuk është i varur nga dikush, ai është i pashëm ndoshta po. Po i pavarur, pavarësia jetojnë me burimet e tyre financiare. Është fare i pashëm, janë njerëz që pra media të shëndetshme, media nuk jetë anshme. Por ato janë pavarur se janë me burimet e veta, falimentojnë, po qëse nuk nxjerrin të ardhurat. I ke edhe jetojnë para shtetit. Kur dihet ku godet CNN-i, ku godet New York Times-i, ja, të pozicionuar e fanat ai. Ma jo shanë shmëri ideologike. Por, ka një viz të cilën, pranda të cilës, ka profesionalizëm. Ja, dhe kjo është rasti tipik, i Rupert, unë kam mundë të lezoj, ka lezuar për Rupert Murdoku. Dhe kjo është rasti një sekund, është rasti tipik i Rupert Murdoku, të cili shfryzoj e fanat, shfryzoj, po themi, Margaret Thatcheri. Në pushtet, e ndihmoja të fort, në të ashtu në luftët kundër komunizmit, rrezikët e të majtë gjitha këto, ndihmoj Thatcherin, ajo ndihmoj Murdokun, fitoj këtu, hyri në Amerikë, ndihmojnë dhe... Kush ishen atë kohë? Carteri? Në kohën e... Ka punu me gjithë presidentë, jo, Derek e Bush. Por, hyri në kinë dhe e mëzu, e zbonë me njerë. Ka një gjë, Yli, pra, qështja, qështja konflikt, por, aji, beri një... Konflikt i interesave nuk e gëzdojnë. Me median britanike. Fenomeni i përgatitjes së lajmeve të gatshme, nga i cili zhyti shumë keq profesionalisht media në Shqipëri, ishte një model i ardhur nga Britania e Madhe. Si edhe? Po kush e përdorë? Tony Blairi.
Në të njëjtën mënyrë, shefi i kabinetit të Tony Blairit, që kontrollon të mediat, kishte krijuar të njëjtin sistem. Ky që erdhi këtu? Campbelli, Alistair Campbelli. Dhe, çfarë ndodhi? Në një moment caktuar, mediat u bindën që po përdoreshin, bën kryengritje, u rebeluan dhe dorëheqën brenda javës. Sepse janë të pavarur. Ky është etika, ky është përgjegjësia e medias. Rrëzuan mediat. Rrëzuan mediat. Po, qeveritari do të rrëzuan mediat. Ka një gjë ama, në Britani nuk ke media si këtu që je edhe ndërtues, edhe biznesmen, edhe janë pra, këtë do duhet thoja. Që pra ka një konflikt interesi këtu se ti merr le nga qeveria dhe duhet i bish qeverisë. Pa anshmëri brillante nuk ka. Jo, jo, por ka kufite të tij. Un kam fal, duhet të gjithashtu. Po kam konturat e vetë të përgjegjësisë. Kam respekt për media të anshme që thot, un jam këtu. Jam i djathtë, jam i majtë. Është profesionale. Është shumë profesionale, po. Jam anshëm për profesional. Por media që thot që jam i pavarur, merr licencë nga qeveria dhe thot un nuk kam lidhje me qeverinë dhe do godas qeverinë, kjo nuk shkon, domethënë sepse ti nga burimet e qeverisë haptazi jeton dhe pastaj ti duhet të transmeton. Pra, ka rase për këtu, mos i themi emrat. Këtu kjo ndodh në të gjitha bizneset. Tashme, janë tashme. Këtu edhe bizneset janë paprofilizuara. Këtu zonjë tani psikologët tani me zonja kupton gjë tani çfarë me këtu. Apo aty jetojmë te ky sistem gravitiar dhe çfarë kuptoi unë në këndvështrimin tim, por jo si pjesë e medias. Ato çfarë unë shoh nga jashtë, sepse ndaj po të kërkoj mendim, sepse ju shikoni anën me të cilën ju jeni në marrëdhënie të përditshme, sepse është pjesë e juaj e profesionit tuaj. Unë shikoj që çdo media në Shqipëri, edhe sikur të kërkoj të qëndrojë e pavarur, nuk qëndron dot. S'mundet thua. Absolutisht. Mos kanë justifikon për shkruar apo jo. Jo. E shikojmë në faktin që politika në Shqipëri, edhe sikur të duam të kemi media të pavarura, ne nuk kemi për të pasur kur të tilla, për aqkohë sa korrupsioni do të jetë pjesë e kësaj shoqërie. Pra për aqkohë sa ne do të flasim për korrupsion në institucione dhe në instanca të larta, edhe për sistemin grabitqar, thojë. Patjetër, patjetër. Jo korrupsioni vetëm, por sistem grabitqar që secili duhet të rrëmbejë një copë. Sepse kur flasim për tendera, ju përmendët këtu. Ne jemi pas kësaj bëj kjo tha se jam. Ju përmendët afera korruptive. Në afera korruptive, një politikan nuk mund ta bëjë vetëm. Sigurisht. Pra patjetër kërkon ndihmën e dikujt që të punojë rahat, që të vjedh rahat, që të grabis rahat dhe këtë e bën edhe me ndihmën e mediave. Unë kisha futur edhe një element tjetër zoti Sujamini, që mund të themi ndonjë fjalë fare shkurt sepse jemi në limite. Që për ta plotësuar të sistemin grabitjar është dhe shpifja pasaj, për ta realizuar, vjen si një mekanizm i rëndësishëm. Gjithë këto media i këti që për metrë katror i bje një media, se ti një media për metrë katror mund t'i bjerë këtu. Për një kinder e katror. Janë vetëm portale, lajme 700. 700 janë. Të cilat i vetë identifikohen si portale lajmesh. 700. Në Shqipëri? Në Shqipëri. Plus pasaj çka të tjera që mund të kenë një natyrë më argëtyse, po vetëm lajmesh janë 700. Pra, dhe vjen shpifja pasaj, të gjithë se çfarë do bësh? Që të realizosh edhe të gjithë objektivin duhet shpifja. Ë, s'kemi ndonjë gjë për të. Modeli copy paste që bën njëri një gabim e marrin gjithë ose asnjëri s'ka përgjegjësi se kush e bëri. Dhe kjo është ajo që shkakton një dëm shumë të madh shoqëror, sidomos individëve të cilët ndoshta për arsye nga më të ndryshmet, vërtet ti mund të shpjefësh ndaj tij, por ti shkakton në haron, psikologe, po mos ndoshta e ka shkaktuar shumë të madh dhe ne nuk rikuperohemi me dëmin patjetër. Nuk rikuperohemi. Sepse është po me po rikuperohemi do thonë jo. Un them që në periudha afatgjat, jo tani afatshkurtër. Do të thonë afatgjat, po ti çe llogaritë afatgjat se ka një problem. Afatgjat llogaritë që ka një tri që shkolla të ndajnë diploma me lek. Këta brezat që vinë, varen në zinxhir. Edhe afat gjatë do ketë nevojë prokurim më sepse do mbeten vetëm mëshuri. Mbeten këta që tha mentori. Shpresoj. Këta që mbeten këta që marrin. Sa nuk duhet ta shohim dhe kajzi situatën. Tash do të në dy të diploma, varen dhe zinxhirin qafë të rëndë. Më gojë peshë, do? Bëjnë dhe fiskulturë. Tani, kur kemi politikan që nuk kanë arsimimin e duhur, që kanë diploma të falsifikuara, ne patjetër që do të flasim për periudha afatgjata, nuk mund të flasim që do rregullohemi shumë shpejt, për aq kohë sa politika jonë do të jetë në këtë drejtim, ne e shohim që kemi kaluar në një sistem autokrat, ne nuk e kemi më fjalën e lirë, secili prej nesh flet atë që tjetri të imponon, ne do të jemi pikërisht në këtë situatë për cilën ju po flisni. Për sa i takon pjesës së shpifjeve, unë do të thosha që
politikanët shpesher flasin kundrejt njëri tjetrit, por harrojnë që është masa e gjërë që i shikon. Ai që e shikon nga jashtë nuk e di nëse është pifja apo e vërtet. Mos harrojmë që ky politikani ka nga mbrapa fëmijë, ka nga mbrapa familjar, njerëz të cilët që nuk kanë lidhje fëmia me atë që është duke bërë prindi. Kjo shpifje rëndon totalisht mbi aspektin psikologjisë të fëmis, kështu që janë të lidhura shumë gjëra. Tane, më shkruan në... Fi duhet vishë në një të flasë shtore, delë dhe në Skype, mund të kesh në një me televizion tjetër, për shumë kontratet gjitha, po edhe delë njeriu. Se më shkruan që edhe kjo shekull këtu kështu do mbyllet duket. Dhe të sikur shekull i zavoka, sikur është në fund, a i shekull i... 20 vite ka galuar, dhe këto 80 vjetë, thotë Lucide Vishi, duket kështu do mbarojnë. Tani, kishe gjenë... Jo, po do thimë këtë gjë. Në një kuptim më optimist, Shqipëria ka ndryshuar senata me ditën 80 vjetë. Pa tjetër. Do më thënë, në qëse ne skandalizohemi nga mentalitet caktuar në një fshat të Librazhdit, Shqipëria ka qenë kështu. E gjitha para 80 vjetësh. Në kuptimin e mentalitetit izolimit, të mungesës së kulturës, të mungesës së vetëdijes për qenë njerëzore. Se problemi kryesor që në gjithë histori që lidh gjithçka që ne folëm sot është ne kemi një neglizhencë kriminale ndaj dinjitetit të tjetrit. Se edhe shpifja është mungesë respekti ndaj dinjitetit të tjetrit. Është pakujdesi ndaj dinjitetit të tjetrit. Edhe ajo që ka ndodhur në Librazhd është një sjellje kriminale ndaj dinjitetit të tjetrit. Në rastin e Librazhdit është më shumë se kaq. Është edhe mungesë respekti edhe ndaj vetë jetës fizike, sepse aty është kërcënuar jeta fizike me ato që i kanë bërë. Por ne kemi një mungesë totale të respektit ndaj dinjitetit. Por ne kemi ecur jashtë mase. Shikosh, historia e Shqipërisë është shumë e shkurtër në kuptimin e përqafimit të këtyre emancipimeve shoqërore, ekonomike dhe sociale. Ne kemi ecur në drejtimin e korrupsionit, por ne kemi humbur zërin qytetar. Këtë duhet ta themi gjithë, duhet ta pranojmë. Ne kemi pasur asnjë që humbur, ne nuk e kishim këto. E kemi këto. Unë po them se kemi pasur zëri qytetar ka humbur. Sot kemi pasur fundo diçka të fituar akoma. Sot do të duhet të thoshë diçka të fundit. Kemi fituar vetëdije që nuk e kemi. Në lidhje me këtë të shpifjes dhe fenomenet, ka një përgjithësi edhe çështja e sistemit drejtësisë, se ka shpesh padi që bëhen, por më bukur është që dikush i bën padit, padit i bën ata që ti nuk ju shpif kur. Për shembull, un kam pasur padi nga inceneratorët, kam pasur padi nga një ortak tjetër i tyre, nga një pronar televizioni që u shpallon grata e kështu me radhë. Dhe është sistemi drejtësisë në fakt që nuk funksionon. Sepse për te medias po patjetër, sepse shpifja duhet dënohet, është vepër penale, thasë ja mini. Nuk funksionon në çdo rast. Në çdo rast, por tek media është të mos themi, jo, po rikthemi, fundo, mos rikthemi. Jo, do rritë shpifja, fenomeni shpifjes. Për antikorpe, unë kam parë për shembull të gjitha, për shembull kam parë dhe këto kodet e ashpra, gjërat e ashpra gjermanike të Vienës apo të Gjermanisë, shartimet të cilat i kontrollon vetë media, krijon mekanizme. Krijon mekanizma të fuqishme. Po krijon po janë institucionet dhe i përjashton lecus i ylli. Është lecusi që të përjashton dhe të bën diferencë. Ti jeton në një vend, vetë lecus. Ti tani jeton në një vend ku ka krijuar, janë krijuar mekanizma vetë rregulluese që edhe të nxjerr nga sistemi të përjashton. Të flak si qen në rrugë. Bash që është kultura. Flak. Është kultura dhe institucionet. Sistemi gjerman për 48 orë, sistemi gjerman për 48 orë. Ty t'jep vendimin një strukturë për kace, brenda sistemit të drejtësisë, ndoshta gjykata administrative si quhet, brenda 48 orëve të stop shije. Mos ja kërkojmë vetëm gjykatave këtë gjë, kupton? Jo, jo, po jo, ne sistemi vetërgullus yni është një fasadë. Ne e kemi bërë atë shumë vjet më parë dhe kaq. Nuk në ditën e fundit. Po, pse e bën televizionet kombëtare me filmat? Dhe nuk e bën dot mediat? Po e kanë bërë televizionet, ka një vetë rregullim nga televizionet kombëtare. Pse nuk ka? Pse Akepi, po e po t'jap një detajon, pse Akepi lejon apo toleron ato që theti që pari, media anonime, portale anonime që paguen, pa TPZ-ja ka një adres, ka një përgjegjës administrator në QKR, të na aja gjithashtu, Exiti që ka pas CEAMINI gjithashtu, shkon merë pati penale, shkon në gjysh përgjigjesh, ka një mënyrë, Akepi i mbyll, së shqensure fjallës e lirë, portale anonime të cilat shajnë, fyën apo shpifin për të vëngjopë. Qartë. Një strukturë është Akepi, mund ta bllokoj. Akepi kërkove kanë vetëm një Na një fjali se cili po poshë. Ajo që ka ndodhur nga media dhe nga bërë publika sa që ndodhi Librazh është të mërësisht e rëndë. Po të gjithë ata që e gjykojnë ato një mënyrë një tjetër, unë kam një pyetje. Qëfar është më rëndë? Qëfar kanë bënë ata në Librazh vjerë me vjerën dhuna që kanë ushtruar?
apo është duna që ne shikojmë për ditë në kuvendin e Shqipërisë? Më shumë është duna në kuvendin e Shqipërisë. Kush është më dëmshëm për shoqërinë shqiptare? Në kuvendin e Shqipërisë. Prandaj unë i ftoj që të harrojmë atë ngjarje në Librazh, për aq sa mund të harrojmë, dhe të merrim atë që vërtet ndikon. Mentor. Një fjalë. Tashi më që ishim në arsyetimin në gjendjes së medias, unë mendoj që do duhet që nëse këtë vend kanë mbetur profesionistë të përgjegjshëm, të përpiqen të mbajnë në shinat e profesionalizmit median, pasi media është pushtet, është mision, nuk është biznes. Gazetarët kanë për qëllim të informojnë. Nuk është, po është, apo jo? Nuk është teorikisht, por është ndruar në biznes. Ky popull ka nevojë për të patur një aleat. Dhe aleati i madh deri tani ka qenë media, të cilin druese e ka humbur, dhe mendoj që ka ende njerëz të përgjegjshëm në fushën e gazetarisë që të mund të qëndrojnë pranë. Po ka një justifikim që e përdorin gjithmonë gazetarët e paf, mendoj unë, apo gazetarët dobiç, po quaj që e vendosin media në funksion të audiencës, pra duan të fitojnë të rritin audiencë për të fituar pastaj nëpërmjet audiencës para, kredenciale apo për qoftë për të vënë gjoba. Domethënë, përgjithsisht thonë që ti e ke në dorë lëvizë pultin ose ne ofrojmë atë çfarë publiku kërkon. Në fakt, kjo nuk është e vërtetë. Domethënë, përgjithsisht studime ndryshme thonë që publiku kultivohet. Dhe ky publik është kështu sepse këtë ne ju kemi dhënë, këtë ushqim ju kemi dhënë. Dhe këtë është mësuar të shijojë, nuk di të shijojë gjëra të tjera sepse në këtë batak jeton dhe publiku, këtë batak që e provojnë elitat dhe mediat. Unë mendoj që përgjithsisht kjo ka të bëjë edhe me një lloj trashëgimie kulturore tonën që ne e duam dhunën, e respektojmë dhunën, e nderojmë të fortin, e nderojmë atë që është agresiv dhe që e fiton me forcë atë çfarë ka, e quajmë të suksesshëm atë që vjedh. Duhet që të ndryshoj këtë lloj mentaliteti dhe përgjithsisht pra njerëzit të cilët kuptojnë dhe kanë arsye duhet të timoshojnë vazhdimisht kësaj lloj kulture ku vlerësohet e drejta, domethënë ai që fiton nëpërmjet punës së ndershme etj. Pra duket ngjason shumë moraliste kjo dhe shumë anakronike themi, por në thelb shoqëria varet nga vlerat që prodhon. Nëse një shoqëri normalizon dhe rutinizon të keqen, korrupsionin, banditizmin, agresivitetin, ajo shoqëri që do të dështojë dhe do shkojë gjithmonë me keq. Nëse kthehet tek vlerat një shoqëri, atëherë mund të prodhojë pastaj marrëdhënie shoqërore të funksionale të paktën, nëse nuk po themi shoqëria do ketë gjithmonë probleme. Besoj të nderuar të rishikues në këtë pjesë të emisionit të përpoqim të flisim për median, domethënë për vete. Në i danë se jemi në rizoj një moment të rëndësishëm. Ne folëm për median sot, por ky sistemi që ne kemi ngritur, në gjithë shka, jo vetëm në media. Ky nuk është një justifikim. Media, gjithsesi, media është pjesë e këti sistemi grabitjar që është ndërtuar deri tani. Ne jetojmë në këtë sistem. Përpoqim të thoshim diçka. Se sa thamë, unë nuk di ta them tani. Më mbetet vetëm të falenderoj të ftuarit. Dhe fundo, faleminderit. Faleminderit, jo. Di vite më parë më kujtohet që në një vizit në Poloni, bej një gjyq që kundër dikujt që kishte ndryrë në jetën private, di gazeta Net, Net që e gazeta, jo, dhe bënda ishë shefi propagandës komuniste. Dhe gjykata mori një vendim, ishim atje në ato ditë. Mori një vendim që i tha, hiqe pultin, ta merre pultin dhe televizioni. Televizioni ishte shefi, ishte ky, i udhëheqësi i Rinisë Komuniste dhe i tha, e merre pultin dhe hiqe, mos e shikohet kanal. Ka dhe këndvështrime të tilla. Por gjithsesi media ashtu si dhe sistemet e tjera është në një rrezik potencial në vendin ku ne jetojmë. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim në misionin e ardhshëm.